Së pari më lejoni t'ju shpreh se si miq të Shqipërisë ne jemi të trishtuar nga humbja e 4 jetëve, e 4 shqiptarëve në ngjarjet e fundit. Më lejoni gjithashtu që të them që nuk na përket ne në takimet tona publike ose private që të mund të përcaktojmë dhe të mund të mbështesim njërën anë ose palën tjetër. Shqetësimi ynë është për popullin shqiptar dhe për kushtetutën e Shqipërisë. Të gjitha këto ngjarje në një demokraci konstitucionale duhet të trajtohen në mënyrë kushtetuese. Sikurse unë dhe ambasadori Arvizu kemi thënë dhe më herët, korrupsioni në Shqipëri është një problem në shumë nivele. Zgjedhjet vendore që janë paracaktuar për këtë vit të mund të vazhdojnë. Bllokimi i zgjedhjeve është një veprim jo kushtetues, është antikushtetues, në cilin një demokraci nuk e meriton. The question we have, and I think everyone in Albania ought to have, is why after hundreds of peaceful protests, the protest of January 21st ended in violence. Pyetja që ne shtrojmë edhe që besoj çdo shqiptar mund të shtrojë, se përse pas 100 protestave paqësore, protesta e 21 janarit përfundoi e dhunshme. Unë nuk kam një përgjigje për këtë pyetje. And I think it is irresponsible Dhe mendoj që është e papërgjegjshme to speculate on the answer to that question. të spekulosh për përgjigjen e kësaj pyetje. The people of Albania deserve Populli shqiptar meriton të drejtën të zgjedhë mes partive, që të nënkupton që partitë duhet të marrin pjesë në një proces zgjedhor. blocking such elections is an example of a non-constitutional and anti-constitutional action that is not deserving of a European democracy. Bllokimi i zgjedhjeve është një veprim jo kushtetues, është antikushtetues, në cilin një demokraci nuk e... In addition to our support, the Prosecutor General also has serious responsibilities. Në përgjigje të mbështetjes son, prokuroria e përgjithshme ka gjithashtu përgjegjësi serioze. Dhe në pikpamjen ton janë 2 përgjegjësi kryesore të cilat duhen respektuar. The first is a thorough and balanced investigation. E para është një hetim i plot dhe i balancuar. Të hetohen veprimet e të gjithë aktorëve më 21 janar. And that includes the actions of the police and security force, the actions of demonstrators, and the actions of the organizers. Dhe kjo nënkupton veprimet e policisë dhe forcave të sigurisë, veprimet e demonstruesve dhe të organizatorëve të protestës. Edhe gjithashtu ajo duhet të ketë aftësinë që të marrë në pyetje të gjitha persona në këto kategori që të arrijnë në përfundim. Second, the Prosecutor General has an obligation, in our view, to protect the security of information. Së dyti, prokuroria e përgjithshme ka të drejtën që të ruajë sigurinë e informacionit. Por botimi i përditshëm i rezultateve të hetimeve nuk e ndihmon prokurorinë e përgjithshme që të mund të ruajë gjithçka që ka arritur nga hetimet. Me mbrëma nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion. Dihet që kriza shqiptare, sidomos ajo pas 21 janarit, pra kriza ose kulmi i tensionit të krizës politike shqiptare, ka sjell me njëherë reagimin e disa prej faktorëve ndërkombëtarë, si Bashkimi Europian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Duket se Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë qenë të involvuar në mënyrë më drejt për drejt përmes një serie prononcimesh publike. Ka qenë i pari Kantrimen, Zvendës ndihmës sekretari i Shtetit, i cili në një intervistë për VOA-n rreth 2 javë më parë hodhi tezat e tij të para shumë ngjashme me ato të vizitës sotme në Tiranë. Më njëherë pas tij ishte ambasadori amerikan në Tiranë, Arvizu, që po një intervistë në VOA përcaktoi dhe ai piketat e përgjithshme, piketat në të cilat politika amerikane përqaset ndaj Shqipërisë, si dhe sot Kantrimen erdhi për një vizitë në Tiranë. Ishte një vizitë e spostuar për arsye se
sot pritej që ai të ishte në Kosovë për arsye teknike, nuk u ul në aeroportin e Prishtinës, është ulur në Shqipëri për të mbaruar takimet e këtueshme dhe për të vjuar me turin e tij në Maqedoni dhe në Kosovë. Në një konferencë shtypit rreth 2 orëve më parë ai ka profilizuar dhe një herë në mënyrë më të drejtë për drejtë dhe i quhet qëndrimi i Shtetet Bashkuara të Amerikës mbi krizën shqiptare. Për diskutuar mbi këtë çështje, pra tema kryesore e diskutimit sotme do të jetë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Kriza Shqiptare. Unë kam ftuar 4 persona, duke nisur me zotin Aldo Bumçi, deputet. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Bumçi. Zotin Artan Hoxha, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Hoxha. Përballë zoti Paskal Milo, ish-ministri i jashtëm, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Milo. Dhe Afrim Krasniqi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Krasniqi. Tash ishte një ekstrakt i konferencës sotme të shtypit të Kantrimenit. Në pjesën e tretë të emisionit do të ndiqni një pjesë më të plotësuar të kësaj konference shtypit të tij dhe të intervistës së Arvizut. Në pjesën e parë do të diskutojmë për Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe krizën shqiptare. Në pjesën e dytë, meqense pati një zhvillim sot të papritur që ishte prononcimi i Presidentit të Republikës, do të diskutojmë dhe prononcimin e sotëm Presidentit të Republikës dhe rolin e tij. Zoti Milo, ju keni qenë ministër i jashtëm i Shqipërisë, ministri i integrimit të Shqipërisë. Si e gjykoni qëndrimin e Shtetit Bashkuara të Amerikës për qasjen e Shtetit Bashkuara të Amerikës ndaj kësaj krize? Jo vetëm deklarata e sot me Kantrimenit, po ky zinxhir prononcimesh publike që unë citova, dhe që padyshim ju mund të keni dhe burime të tjera tuaja. Nuk është era e parë që Shtetet Bashkuara të Amerikës reagojnë ndaj zhvillimeve politike në Shqipëri dhe në mënyrë të veçantë ndaj krizave që ka përjetuar Shqipëria në këto 20 vjet. Jo, janë lodhur dhe duke ndryrë. Pra, kanë një përvojë në fakt negative në kuptimin që janë marrë shumë me Shqipërinë dhe me krizat e saj, dhe për rrjedhoj kanë dhe një përvojë në administrimin e qëndrimeve të tyre korekte ndaj krizave shqiptare. Mua më kujtohet, domethënë, kam qenë në pozitën e ministrit të punëve të jashtme në vitin 1997, 98, pra kur kemi pasur kriza shumë më të rënda se sa kjo që po kalojmë, dhe ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë patur një angazhim shumë serioz për ta ndihmuar popullin shqiptar dhe klasën politike shqiptare për ta kapërcyer siç janë kapërcyer krizat. Prandaj, edhe interesimin e partnerëve tanë dhe miqve tanë më të ngushtë, siç reagojmë të gjithë kur është fjala për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë e quaj shumë normal, e quaj jashtëzakonisht me vend dhe është Cili ishte thelbi ndërhyrjes? Thelbi i ndërhyrjes tyre. Thelbi i ndërhyrjes sot nuk është se kishte ndonjë cilësi më të madhe se sa ato ndërhyrje që janë bërë qoftë nëpërmjet intervistave të vetë zotit Kantrimen, qoftë përmes ambasadorit Arvizsu. Pra, zoti Kantrimen erdhi dhe drejt për së drejti, siç është tipari i politikës amerikane dhe diplomacisë amerikane, aktorëve kryesor shqiptar u hodhin në tavolinë qëndrimet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që, për mendimin tim, kryesorët janë këto. Pa dashur ta anashkaloj, se nëse haroj në një, prap kolegët janë këtu dhe mund t'i përmendin. E para që zoti Kantrimen ritheksoi shumë qartë që qëndrimet e ambasadorit Arvizzu nuk janë qëndrime spontane, por janë qëndrimet Departamentit Amerikan të Shtetit. E dyta, kërkoi që gjithçka të mbështetet në kushtetueshmërinë, pra të ketë si referencë për zgjidhjen e krizës kushtetutën e vendit. E treta, më falni, kërkoi një respektim të institucioneve të pavarura, tezë kjo që është mbrojtur me shumë forcë gjatë javëve të fundit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kërkoi prej tyre, atyre që kanë të bëjnë drejt për drejt për hetimin e krizës së 21 janarit, kërkoi një investigim, hetim të plot dhe të balancuar. Tezë kjo që është përsëri e thënë. Tjetër, kërkoi në mënyrë të veçantë që klasa politike të adresohet tek problemet e mëdha që ka, siç është korrupsioni, dhe tek zgjedhjet e ardhshme vendore. Ndërkohë që për mendimin tim, gjithçka që tha sot përfaqësuesi i Departamentit Amerikan të Shtetit është edhe njëherë tjetër një zile alarmi për politikën shqiptare, me qëllim që të gjej sa më shpejt që të jetë mundur midis konfrontimit që është në pragun e derës dhe zgjidhjes një
zgjidhjes anshme që mund të pretendojë çdo forcë politike, të gjendet një mesatare e kënaqshme që do ta nxjerrë Shqipërinë nga kriza, jo ta shtyj krizën, por ta nxjerrë Shqipërinë nga kriza. Dhe këtu është problemi. A mundet me sugjerimet e miqve dhe të partnerëve tanë amerikanë të mund të dilet nga kriza? Sigurisht që ata sugjerojnë, ata këshillojnë, por është klasa politike shqiptare ajo që këshillat e tyre do t'i përkthej dhe do të marrë vendime të cilat do të çojnë në daljen nga kriza apo në thellimin e krizës. Pra, edhe një tjetër dua ta bëj të qartë që opozita shqiptare është shumë e kënaqur nga mesazhet që posamori nga përfaqësuesi i lartë i Departamentit Amerikan të Shtetit dhe është e angazhuar shumë seriozisht që këto... Është e kënaqur opozita në këto mesazhe? Është shumë e kënaqur sepse opozita edhe një tjetër pa si në pasqyrën qëndrimet e saja që reflektojnë në deklaratat e përfaqësuesit të lartë amerikan që erdhi sot në Shqipëri dhe që sigurisht janë qëndrime që tashmë ne mund t'i detajojmë përmes debatit që do zhvillojmë. Zoti Hoxha, a duhet jetë e kënaqur apo jo opozita shqiptare me mesazhet më të fundit? Këto dhe në përgjithësi të linjën amerikane? Në qoftë se do të reflektoj dhe do të jetë një opozitë ndryshe nga që kemi parë deri më sot, i bie që të jetë dhe e kënaqur nga deklaratat. Por në qoftë se do të vazhdoj në ato që ka bërë deri më sot, do më dukeshte pastaj çudi të ishte e kënaqur nga deklaratat e zotit Kantrimen. Po marr për ta zbërthyer. Tema e korrupsionit. E dëgjuam fare mirë se ç'tha Kantrimen, si është fenomeni i korrupsionit dhe si trajtohet ai. Ndërkohë që 21 janari na erdhi edhe për shkak të një video fortësisht e modifikuar në emisionin Fix Fare, me dyshime të tjera modifikimesh, një video e bërë në mars, e përdorur në shtator, dhjetor për sanitazhe politike, e anuncuar që do të transmetohet, edhe data e transmetimit, u transmetua dhe atëherë populli u revoltua sipas opozitës se zbuloi korrupsionin me fakte në majorancë. Kantrimen dhe ambasadori Arvizu dhe si shumë të tjerë, nga të gjitha analizat historike të fenomenit korrupsionit, e dim që është i përhapur, është në shumë sektor, dhe nuk kemi që njëra palë që ka ëngjëlli dhe pala tjetër që ka djalli. Edhe këtë na e ndaka një video, që na e bë ka opozitën ëngjëllin dhe majorancën djallin. Dhe atëherë justifikohet gjithë ajo që ngjau me 21 janar. Kantrimen tha që jo. Tash në qoftë opozita që ka e kënaqur me këtë që tha Kantrimen, jo se tha Kantrimen. Atëherë do të ishte një progres shumë i madh i opinionit të opozitës. Nuk fillova të bëj interpretimin e deklaratave të Kantrimenit. Unë vetëm sa referova që tha Kantrimeni. Kështu që në qoftë se gjithë secili nga ne do filloj ta lexoj deklaratat e Kantrimenit sipas qefit, po që sa fakt që opozita është e kënaqur, do thotë që i lexoj ato deklarata. Po nuk fillova të detajoj. I lexoj, i trajtoj. Më fal, në qoftë se flasim për çështjen e korrupsionit, nëse zoti Kantrimen nuk qëndroi në detaj dhe s'mund të qëndrojë në detaje, nuk besoj se ka shqiptar që nuk e di që korrupsioni në Shqipëri, aq sa është zbuluar deri tani, është maja e icebergut. Dhe shqiptarët çdo ditë e prekin me dorë korrupsionin në të gjitha sferat e jetës tyre. Prandaj, nëse do flasim për korrupsionin, mos prisni burim referencë deklaratat e zotit Kantrimen, se jemi vetë këtu, e shohim për ditë me sytë tanë dhe e ndjejmë se ç'po ndodh. Prandaj, në qoftë se do të përdoren deklaratat... 1/3 e deklaratës zotit Kantrimen, le ta hedhim në koshin e plerave, sepse ne nuk presim për ti të na thotë se situata e korrupsionit. Nuk kemi asnjë gjë në koshin e plerave. Ju sa po thatë jeni lumtur, tash ju thoni që se mësojmë nëse si është korrupsioni nga Kantrimen. Pikërisht sepse, më fal edhe një herë tjetër, deklaratat e zotit Kantrimen për mendimin ton janë shumë të dobishme për Shqipërinë, sepse vuri gishtin në disa plagë që ka Shqipëria. Dhe prandaj thot opozita që ne jemi të kënaqur nga deklaratat. Vuri plagën e para në çështjen e korrupsionit. E dyta, vuri gishtin në plagë në çështjen e domosdoshmërisë së respektimit të institucioneve të pavarura të shtetit shqiptar.
Dhe kjo ishte adresuar në mënyrë të veçantë ndaj majorancës dhe qeverisë në mënyrë veçanërisht sepse ju e dini deklaratat e zotit kryeministër në adresë të institucionit të pavarura. Dhe pikërisht këtë qëndrim ka mbajtur dhe mban dhe opozita shqiptare. E treta, kërkoi që klasa politike shqiptare të shkoj drejt një kompromisi politik mbi bazën e kushtetutës vendit. Dhe këtu opozita është shumë e motivuar, pikërisht sepse opozita ka kërkuar transparencën e procesit zgjedhor, ka 18 muaj, janë 19 muaj sa po shkojnë, dhe e kërkoi përmes ngritjes një komisioni hetimor parlamentar që është kushtetues. Por ishte majoranca e cila përfundimisht e hodhi në koshin e plerave ngritjen e komisionit hetimor parlamentar për investigimin e zgjedhjeve. Pra, për gjithë këto arsye, deklaratet e zotit Kantrimen, opozita i përkthen pozitive dhe opozita është e bindur që në qoftë se do të ecet në atë hulli për të respektuar ato që tha partneri ynë Amerikan, atëre patjetër që do gjendet një zgjidhje. Që do thot do hyrin zgjedhjet lokale. Më fali, për sa i përket të zgjedhjeve, se kjo do thot lumturia e opozitës, zgjedhjet lokale, edhe një fjalë, zgjedhjet lokale, edhe njerë dua ta bëj të qartë në emër të opozitës bashkuar, me qëllim që të mos ketë keq kuptime dhe të mos ketë keq interpretime. Opozita asnjëherë nuk ka thënë se do t'i bojkotoj zgjedhjet lokale. Prit, do ta shpjegoj. Pra, opozita asnjëherë as nuk ka thënë, as nuk thot që do t'i bojkotoj zgjedhjet lokale. Opozita e ka bërë shumë të qartë që ka shumë dëshirë të shkojë në zgjedhje lokale. Por, këtu është vërejtja jonë. Në kushtet në të cilat ndodhet Shqipëria, dhe t'i marrim me radhë kushtet dhe të fillojmë t'i analizojmë, nuk ka mundësi që të bëhen zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pra nuk është se do bojkotojmë në zgjedhje. Sipas deklaratës së tij. Ku qëndron lumturia juaj së Nuk ka mundësi, duhet të krijohen shtetet, lutem. Duhet të krijohen garanci. Është tjetër të bësh bojkot të zgjedhjeve, është tjetër të kërkosh garanci për të bërë zgjedhje të lira të ndershme. Këto janë dy koncepte. Qëndrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është i qartë si drita e diellit dhe nuk ka hapësirë për interpretim, sadoqoftë vullneti, kapaciteti, nuk është i qartë si drita e diellit. Është një qëndrim i përsëritur dhe i qëndrueshëm, nuk është një qëndrim që sot thot diçka dhe nesër diçka tjetër dhe ne mund të interpretojmë, është i qëndrueshëm dhe është i fortë. Është i fortë. Kemi Zvendës ndihmës sekretarin e shtetit për Europën dhe Azinë që është marrë me Shqipërinë në një kohë të shkurtër disa herë ka ardhur në Shqipëri. Kemi Philip Gordon që ka probleme të gjithë botës dhe ka folur gjysmë ore në telefon me kryetarin e opozitës dhe kemi dhe ambasadorin tu. Ka 4 gjëra të rëndësishme në deklaratat e ambasadorit dhe ndihmës sekretarit të shtetit Tom Kantrimen. Unë do ndaj në fillim në 3 parat. Shqipëria është vend demokratik. Dhe është fyrje që i bëhet popullit shqiptar krahasimi me Tunizin dhe Egjiptin. Kemi dëgjuar nga opozita të flitet për diktaturë, juntë ushtarake, në emisionin tuaj është krahasuar me Pinochetin, me Spanjën e Frankos. Pra imagjinoni çfarë realiteti rjeton opozita dhe dëshiron të imponojë qytetarëve shqiptar. Është vend demokratik, thot Kantrimen, dhe është fyrje nëse krahasoni me Tunizin, çfarë thot më poshtë? Krahasimi me Tunizin u duk i qëllimshëm për shkaktuar dhunë dhe të vrarë. 2 protestat kur e ka thënë sot, e ka thënë dje në Bruksel. 2 protestat e fundit, intervistë dhënë te Top Channel. 2 protestat e fundit, të 2 prenteve të fundit, treguan se ajo që ndodhi me 20 janar nuk duhet të ndodhte. Dhe tha, janë mbajtur me qindra protesta, janë 1700 protestat mbajtura, dhe nuk ka pas të vrarë, nuk ka pas dhunë. Këtu kemi të vrarë, nuk duhet ndodhte. Kjo është e para. Kush i vrau? Do vim dhe aty. Ajo është kryesorja. Lutem, zotin Milo, a mund të flasim se po merrni fjalën dhe kjo nuk është një rol? Po mora fjalën. Po ndërhyni keni dy që keni marrë fjalën, ndërhyni prapë. Leoni të përfundoj. Po ju më ndërhyni. Pra elementi i parë është vend demokratik. Nuk krahasimi me Tunizin është fyrje dhe kjo u bë për të nxitur dhunë dhe të vrarë. Kush e bëri krahasimin me Tunizin dhe kush i nxiti, e thot qartë Kantrimen. Elementi i dytë, te hetimi. Te hetimi sjell 2 elementë të rëndësishëm. Hetohen
përdorimi i forcës nga shteti dhe vrasje qytetarëve? Po, është thënë dhe prokuria ka nisur. Tetohet dhuna ushtruar nga protestuesit? Po. Çfarë është e reja që thotë këtë rast? Tetohet organizatorët e dhunës, e protestës së dhunës. Ky është elementi i ri. Kush janë organizatorët? Është Partia Socialiste me aleatë që organizuan 20 janarin. E thirrën, caktuan datën, shpërndan flet, derë më derë, shtëpi në shtëpi, në çdo ekran televiziv, tetohet organizimi i protestës dhe dhuna. Ky është elementi i ri që kemi kërkuar në prokurorisë. Ky është momenti i mos balancimit, i mos gjithëpërfshirjes. Për qytetarët që kanë ushtruar dhunë ndaj policisë, kjo ndodhen në stadium. Do hetohen. Shkatrimi pronës duhet hetohet, por nuk është thelbi. Të hetohen. Ky nuk është debat me zotin Milo, është debat me qëndrimin e opozitës dhe me prokurorinë. Hetim i organizatorëve të protestës që është Partia Socialiste dhe aleatët. Elementi i dytë, prokuroria duhet të ruaj fshehtësinë e hetimit. Ne jemi dëshmitar, gjithë qytetarët që në media pranë opozitës dalin për ditë fakte në lidhje me hetimin. Këtë gjë ngriti Tom Kantrimen kur tha duhet hetohet, ka një nen në kodin procedurës, një nen në kodin penal që dënon këtë gjë, kërkon rrujtjen e fshehësisë hetimit. Patjetër. Elementi i tretë, lidhje me zgjedhjet e 8 majit. Dhe ky është një element i ri. Nëse mund të themi ka diçka të re është kjo. Tom Kantrimen shprehu qartë, nuk është çështje politike zgjedhjet e 8 majit, janë çështje kushtetuese. Bllokimi i zgjedhjeve, jo thjesht pjesëmarrja e opozitës, bllokimi i procesit zgjedhor nëpërmjet mosërgimit të anëtarëve në komisionin KZAZ dhe kështu me radhë, është shkelje e kushtetutës. Pra nuk kemi të bëjmë me një drejtë, kemi të bëjmë me detyrim. Elementi i dytë, nuk është e zgjuar, tha, dhe e përgjegjshme të kërcënosh me mos pjesëmarrje në zgjedhjet e 8 majit. Kush kërcënon me mos pjesëmarrje në zgjedhjet e 8 majit? Është Edi Rama, se për ndryshe Tom Kantrimen nuk ishte pse thote, dhe kjo është shumë e rëndë. Të kërcënosh me mos pjesëmarrje. Ishte një paralajmërim që ju bë, nuk është e zgjuar dhe përgjegjshme të kërcënosh. Tani, ka dhe një element katërt që do e prek më vonë që çfarë është kërcënimi është elementi gjitha janë të rëndësishme, Shqipëria është demokraci, hetim i organizatorëve dhe sot njëri prej tyre ishin prokurori, tha nuk do shkoj më të dëshmoj. Po nëse ka nevojë do shkoj. Të gjithë do dëshmojnë. Për një intervistë tha që nuk shkoj më, se është akuzë politike. Nuk është akuzë politike, është pjesë e hetimit të plot të atyre që organizuan. Zoti Milo, nuk është debat me ju, është debat me, nuk është vepër e juaj, nuk keni pse e mbroni. Çfarë tha? Nuk mund të kërcënohet një demokraci dhe një vend me mos pjesëmarrje në zgjedhje. Tani, ne kemi përballë një person që vetëm ka kërcënuar. Çfarë ka bërë në 2 vjet zoti Rama? Është sjellur si kamikaz dhe ka kërcënuar këtë vend. Bojkot të parlamentit. Grev urie, bllokim rrugësh, radikalizim gjuhës që nga protesta e parë që nisi shtator me protestën e 20 dhjetorit përballë kryeministrisë dhe me përpjekjen për të marrë me dhunë shtetin, grushtin e shtetit. Ky është kërcënim, ky njeri nuk ka bërë asgjë tjetër në këto 2 vjet, veç se ka kërcënuar dhe kjo është përgjigjja që merr, është jo e zgjuar, dhe kjo është për Edi Ramën dhe të ardhmen e tij politike, të kërcënosh një vend demokratik, një shtet ligjor rendin kushtetues. Dhe kjo është përgjigje e saktë. Nëse ju, me këtë qëndrim të qartë si drita e diellit, mendoni që ka hapësirë të thoni që këto janë pro opozitës shqiptare, opozita gjeti vetveten, zoti Milo, ju keni qenë ministër i jashtëm, jeni historian, këtu nuk ka asgjë pro opozitës, këto janë gjithë gozhdime, nëse do heq gjuhën diplomatike tani, sunjam, ky është gozhdim i qëndrimit politik të opozitës. Nuk ka hapësirë, ka një drejtim që është kushtetuta, demokracia dhe nuk ka rrugë tjetër. Dhe përgjegjësi për 21 janarit. Nuk mund t'i fshehet njëri 21 janarit, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës thonë, do hetohet dhuna, do hetohet dhe përdorimi i forcës nga policia, po të hetohen organizatorët e protestës dhe ne dim kush janë. Është Edi Rama i pari organizatori i protestës. Okej. Tani unë dëgjova me mendje vetëm një reflektim të vogël. E para që mua më vjen keq, shumë keq, që përfaqësuesi i majorancës, miku im, e interpreton deklaratën ose deklaratat që u bën sot nga zoti Kantrimen, sikur ai erdhi këtu të mbështesë qeverinë. Duhet nga përvoja ime në marrëdhëniet me të huajt si ish-ministri i jashtëm, gjithmonë
gjithmonë përfaqësuesit zyrtar të një shteti mik, partner apo kushdo që jo, vinë dhe kanë partner të parë atë që është në pushtet, qeverin. Qeveri me qeveri është kanë, pasaj, për një lloj ekuilibri informativ dhe për politik, takojnë dhe përfaqësuesit e opozitës. Kështu ndodh në gjithë vendet e botës, dhe ky është protokolli. Takojnë përpara institucionet shtetërore, ekzekutive dhe opozita. Por, pra, nga kjo pikpamje, ju duhet ta dini. Zoti Kantrimen, ti jesh i sigurt që nuk erdhi këtu që të mbështes qeverinë shqiptare, jo se s'do ta mbështes. Jo, mbështet qytetarët shqiptarë, mbështet Shqipërinë. Ai mbështet, një minutë. Dhe, nëse ka dikush Zoti Kantrimen erdhi këtu, po të lutem, erdhi këtu, mos e personalizo, të lutem. Jo, nuk personalizoj. Ai tha nuk mundet të kërcënojë njëri. Erdhi këtu pra që të jap këto mesazhe dhe ne në qoftë se do vazhdojmë. Zoti Milo, fjalën kërcënim për kë e kishte? Nuk mundet të kërcënojë njëri me mos pjesëmarrje në zgjedhje. Unë nuk them vetëm se nuk kishte çështje që nuk ju adresuan opozitës, por kishte edhe shumë çështje ju adresuan qeverisë. Marrim dy element. Kishte deklarata të balancuara. Shqipëria shtet demokratik. Jo. Ju nuk mund të luani, falni, me gjithë respektin. Zoti Milo, me gjithë respektin, nuk ka hapësirë që ju të luani. Nuk ka absolutisht as edhe 1 milimetër hapësirë. Shqipëria nuk është vend demokratik dhe nuk është Tunizia. Dhe kjo është fyrje që i bën qytetarët shqiptar. Shqipëria është vend demokratik sepse është në NATO. Falni, kush ka thënë që skenari tunizian? Kush ka thënë? Mos ka pas një deklarate spontane. Po kjo është deklaratë që emocionale u bë për të nxitur opozitës, nuk është ai. Edhe një herë tjetër. Tom Kantrimen thot, krahasimi me Tunizin. Zotin Kantrimen se është nuk ka hapësirë këtu për të luajtur është personalitet i diplomacisë amerikane, nuk duhet ta privatizoni për qëllimet politike të ditës. Absolutisht jo. Duhet t'i lexoni mirë cilat janë detyrat tuaja si mazhorancë në deklaratet e zotit Kantrimen dhe cilat janë detyrat e opozitës. Në rast se ju zgjedhjet e 8 maj dhe nuk mund të kërcënoj njëri tha. Në rast se ju pa u tharë mirë fjala e zotit Kantrimen nga buzët e tij, do të filloni ta interpretoni atë sikur ka ardhur këtu të mbështes qeverinë shqiptare, e keni gabim. Ai ka ardhur këtu të mbështes Shqipërinë dhe shqiptarët që të gjejnë sa më shpejt rrugën e daljes nga kriza politike. Kush kërcënon me mos pjesëmarrje? Unë kam pyetje. Zoti Milo, atëherë, unë kam 2 pyetje konkrete për ju. Si përfaqësues, më vjen keq që jeni në këtë pozicion, sepse nuk është vepra juaj kjo që është bërë. Si ish-ministri i jashtëm, ju e dini shumë mirë që kjo është një gjuhë e qartë, e fortë, dhe kur thuhet publikisht, imagjinoni çfarë është në tavolinë, bisedë private, por un kam 2 pyetje. Zoti Kantrimen thot, Amerika BE-ja thot, se edhe Lajça ka të njëjtën qëndrim. Nuk ka këtu, ka të njëjtën qëndrim Europa me Amerikën. Është vend demokratik. Ju thoni që nuk është vend demokratik, kjo është një junt, një diktaturë. Po. Më falë, opozita ka mendimin e vetë, ka vlerësimin e vetë. Amerikanët thonë, keni ju të njëjtën qëndrim me Amerikanët për vlerësimin e Shqipërisë. Më falë, këtu ga boni juve. Këtu ga boni, ja ta shpjegoj, do më lësh ta shpjegoj një minutë. Kjo është pyetja e parë. Më falë, ne respektojmë mendimin dhe sugjerimin e partnerëve tanë, por vlerësimin se çfarë regjimi politik ka në Shqipëri e bëjmë vetë neve, se jetojmë këtu. Pra ne respektojmë mendimin dhe Washingtoni janë gabim. Ne respektojmë mendimin dhe rekomandimet e partnerëve tanë amerikanë. Që Shqipëria është vend demokratik. Dhe krahasimi me Tunizinë është bërë për të nxitur dhunën dhe të vrarë. Kjo nuk do të thotë se ne s'kemi vlerësimin ton. Se atëre nuk ka nevojë të ketë opozitë në Shqipëri. Atëre opozitën nuk mund të na e bëjë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Opozitën do ta bëjmë ne. Nuk ju lutem edhe 10 sekonda, 10 sekonda. As qeverinë. Zoti Krasniqi edhe 10 sekonda. Nuk mund, atëre nuancat janë të pranueshme. Por nuk mund të shkojmë nga një vend demokratik që pranohet në NATO në Tunizi, në Shqipërinë e Pinochetit. Këto janë 2 Shqipëri që nuk kanë lidhje fare njëra me tjetrën. Dhe ju mbroni Shqipërinë që është si Tunizia apo Shqipërinë vend demokratik. Kjo është pyetje konkrete. Shqipërinë evropiane, Shqipërinë demokratike, ashtu siç aspirojnë. Atëherë nuk është Shqipëria të gjithë shqiptarët që ta kemi. Shqipëria që kemi sot, Shqipëria politike, Shqipëria e këtij regjimi politik nuk është Shqipëria që aspirojmë. Nuk është Shqipëria evropiane që kemi ëndërruar.
Po nuk është Tunizia, zoti Milo, nuk është Tunizia. Nuk fola Tunizi, as Egypt, as Zimbabwe. Fola Shqipërinë që aspirojnë shqiptarët, Shqipërinë që duam, Shqipërinë që kemi ndëruar ta kemi. Që është vend antar i NATO-s që ka tërpitur në dyert e Bashkimit Europian. Kontributi ka qenë i përbashkët për na jemi aty ku jemi. Qendrimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës, po. Unë personalisht e lexoj pak më ndryshe. Nga që ndodhë në studiu s'kuptova asgjë, lidhje ka me deklaratën që dëgjuam dhe me qëndrimit amerikane. Përshtypja ime është pak më ndryshe. Shtetet Bashkuara të Amerikës janë alati kryesor i Shqipërisë. Kemi pasur fatin e madh që në pikat tona kryesore politike Shtetet Bashkuara të qenë afër nesh. Sidomos në krizën aktuale politike ne kemi kërkuar, ka pas me 10 zëra publik që kanë kërkuar ndihmën e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Edhe deklarata e ambasadorit në zërin e Amerikës, edhe deklarata e zyrtarëve të lartë ishte përgjigje deri diku nga kërkesa theksuar e publikut që amerikanët luajnë një rol të madh në Shqipëri. Dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, siç u deklarua edhe në Bruksel, nga konferencën shtypi, e theksojnë atë që Shqipëria është demokraci e vërtetë dhe funksionale me idenë që ne jemi vendi NATO-s dhe krizat duhet t'i zgjidhen vetë. Nuk kemi pse ne grindemi, krijojmë kriza dhe pastaj thrasim të huajt për t'i zgjidhur. Vetë fakti që ne sot po mbushim, po themi më shumë se 2 javë nga kriza dhe nga ngjarja e dhunshme, po themi dhunshme me dhunë dhe me të vrarë në mesin e Tiranës ditën për diell me 21 janar dhe ende klasa politike, domthonë elita, 2 grupet kryesore politike nuk kanë reflektuar, por e shohin të keqen në mënyrë a priori tek pala tjetër, tregoj që s'kan kuptuar asgjë nga mesazhi amerikan dhe nga nevoja e shqiptarëve. Mesazhi që ditën e parë ka qenë i tillë, palët tulit tonën, palët mos akuzojnë çdo njeri që kanë përballë si e keq këtij vendi dhe si tradhtar, si puqis, si armik, si vrasës, si renegate, ku diun gjëra të tilla, por të gjejnë gjuhën e dialogut. Çdo politikan dhe çdo njeri që në politikën e di që i vetmi mekanizëm do jetë detyrimi i palëve për të ulur një ditë për të arritur një kompromis. Çështja është me çfarë kosto do shkojnë në këtë kompromis. Dhe palët politike do duhet të bëjnë diçka në këtë drejtim. Ajo çfarë unë shoh palën amerikanë në raport me këtë pikë, po themi, në raport me 2 palët është një qëndrim themelor që dallon nga gjitha deklaratat e ditës në politikën Tiranë. Që nga dita e parë deri në fund dhe sot, pala amerikane ka qenë shumë përkrahje ndaj institucioneve kushtetuese. 3 institucione bazë: Presidenti i Republikës, Prokuroria e Përgjithshme, Shërbim Sekret dhe institucionet e cilët konsiderohen dhënia e drejtësisë dhe thelbi i drejtësisë në një shtet demokratik. Partitë në Shqipëri fatkeqësisht kanë pushtet më shumë se e kushtetuta dhe një nga gjërat që tregoi dhe kriza e 21 janarit është se partitë politike kanë një pushtet shumë më absolut, po themi, për të marrë pengë dhe demokracinë në Shqipëri. Që të mos ndodh kjo, amerikanët duan të mbrojnë dhe suportojnë, po themi, këto institucione kushtetuese, të cilat nuk respektohen nga aktorët politikë shqiptar. Dhe nëse ne vazhdojmë të ketojmë një tjetër, ne nuk kemi zgjidhur asgjë. Ne praktikisht po përgatisim ngjarje të tilla dhe fakti që përsëritet në mënyrë vazhdueshme, ndërkohë s'kemi mësuar asgjë nga ajo çfarë ka ndodhur dhe po nxjerrim, po themi, nga një tragjedi, po nxjerrim dhjam që nuk ka kuptim. Po. Për ta vazhduar analizën, jo vetëm të deklaratës së sotme të zotit Kantrimen, por gjithë prononcimi amerikan para 21-shit dhe pas 21-shit, është e nevojshme që të kapim disa nga momentet kryesore. Për shembull, le të marrim për kufizimin e datës 21 janar. Kemi 3 përkufizime. Një të zotit Berisha, që e dim, puç, grusht e tjetër. Kemi një përkufizim të liderit Rama. Që thot, demonstruesit nuk kishin qëllime të dhunshme, u provokuan nga policia, ndodhi që filloi dajaku, shkopi, çadra e tjerë, unë isha ke ura e lanës, nuk shkoja dot se erdhën makinat e ujit. Ky është 21 janari për zotin Rama. Ndërkohë që me 22 janar ne kemi një përkufizim jashtëzakonisht të qartë, të drejtë për drejtë të ambasadorit amerikan, Parvis. Shumica e demonstruesve ishin paqësor, por një grusht njerëzish erdhën me një agent tjetër. Nuk plasën aty, nuk i lindi aty marrëzia shqiptaro-ballkanike. Erdhën, thot ambasadori. Çfarë është ky grup? Nga erdhën të përgatitur. Për çfarë erdhën? Ç'është kjo agent tjetër? Këto janë pikpyetje që tashmë duhet t'i japi drejtësia shqiptare me mbështetjen e plot amerikane, por dhe me kërkesën që megjithëse kemi mbështetjen e plot për ju si institucione të pavarur prokurori, duhet plotësoni të paktën 2 kritere. E para, hetimi gjithë përfshirës dhe i balancuar, dhe e dyta, mos të rrjedhin këto informacionet si pazarin e kavajes.
Do të ketë vënë duart në kokë ai prokurori amerikan tash që po i asiston bashkë me ekipin e vet. Po e para është hetim i plot në të gjithë spektrin dhe dha tre pistat. Kantrimen, që është shumë konkret. Protestuesit, policia, organizatorët e protestusve. Pra, i balancuar, dhe kur thot i balancuar, është në tematik, është në kohë, në dinamikën e ditë pas ditëshme, që nga sekonda e parë pas protestës. Në çdo element të saj. Që do thot pra, të meritosh institucioni pavarur, të meritosh këtë besim, të shqiptarëve dhe të amerikanëve, duhet i plotësosh të dy kriteret. Por le t'i kthehemi pak definicionit të datës 21. Në qoftë se definicioni i ambasadorit Arvizu, që sapo e citova, një grup i vogël, erdhi, arriti me agjendë ndryshe, mund t'jetë kaq larg me përkufizimin e Berishës, me përkufizimin e zotit Rama, është me mijëra kilometra larg. Biles përkufizimi i zotit Rama është nga ana tjetër e boshtit. Thot, u provokuan demonstruesit. Kurse ambasadori amerikan thot, erdhën, arritën me një agjendë ndryshe. Atëherë unë nuk e di se si mund t'jetë i lumtur zoti Rama në përkufizimet e zotit Arvizu, plotësisht të konfirmuar nga zoti Kantrimen, që ju thoni jemi të lumtur nga deklaratat amerikane, kur definicioni datës 21 janar i zotit Rama është nga ana tjetër e botës, raport me zotin Arvizu. Ndërkohë që ngjashmëria e përkufizimit amerikan me elementet që jetë majoranca janë shumë të afërt. Ju mendoni dhe vini shenjë e barazimit midis vrasjes së 4 qytetarëve shqiptar me hedhjen e disa gurëve në adresë të policisë, që është e dënueshme, s'duhet të ndodhte, ju vini shenjë e barazimit, dhe doni të na tregoni këtu tash që ka një balancë dhe prokuroria e përgjithshme duhet të balancoj hetimin për vrasjen e 4 njerëzve me hetimin që duhet të bëj disa njerëzve cilë do qofshin ata, po më lërë mërë burë të shqipit. Atere, pra, këtu kemi, ju pajtojni me deklaratat ekstreme vlerësuese të zotit Berisha për grusht shteti, në një kohë kur ka 4 qytetarë që janë vrarë tashmë të konfirmuar nga efektivat e gardës së Republikës, dhe që zoti Berisha ditën tjetër nxitoi të veti falenderoj këtë institucion që duhet të ishte institucioni që të ruante rendin, po të mos vriste qytetarët shqiptarë. Dhe ai nxitoi t'i paguaj madje, për çfarë i pagoj që vranë 4 qytetarë? Për çfarë i pagoj, një minutë, për çfarë i pagoj që shkelën ligjin? Mund t'ju përgjigje me qetësi. Po, edhe unë, prandaj po t'i bëj pyetjen. Ju shtruat dhe të tjerë nga opozita kanë shtruar në këtë studio tjera, që ka prioritet hetimi i vrasjeve nga hetimi i elementeve të tjerë të gjitha bashkë, në ratë parë kjo. Kjo është shtrimi më i gabuar i çështjes. Pse? Sepse falë zotit, ajo prokurori dhe ky shtet nuk kanë kufizime në burime njerëzore dhe materiale për të hetuar njëkohësisht në të gjitha çështjet. Ta shtrosh prioritetin e hetimit. Më keq kuptove. Jo, tutëm shumë. Flas për nga rëndësia e çështjes. Shtrimi më i gabuar që i bëni sepse sipas teje. Sepse një kohësisht më fal, një kohësisht të bëhet hetimi. Të ktheu përgjigje sipas Jo, po më keq kuptove. Hetimi të bëhet një kohësisht. Por nuk mund të vësh në një balancë marrjen e jetëve njerëzore me hedhjen e gurëve. Apo grushtetin me çfarë? Me çadra? Ju dëgjova, doni përgjigjet e mia apo i kishit pyetje retorike? Po më tha se keni pyetje retorike, propagandë televizive, unë nuk përgjigjem. Unë po ju përgjigjem me qetësi. Shtrimi i prioriteteve të këtij lloji është i gabuar sepse nuk mungojnë mjetet dhe burimet njerëzore. Nëse në një botë hipotetike, nëse do vishim përpara një ushtrimi teorik, që kemi
kaq pak njerëz dhe kaq pak mjete sa nga 2 çështje hetimore kemi vetëm vrasjet apo dhunën mbi institucionet, ta shtrohesh te kjo dilemë, mund dhe të përgjigjeshim. Kush është prioritare? Nuk e shtrova kështu. Gabim që e shtroani kështu. Nuk e shtrova kështu. E shtroni ju, e kanë shtruar edhe të tjerë. E dyta. Po nuk e shtrova ti, e keq interpretojnë qëllimisht. Dalim ke tezat e zotit Berishës. I kanë dalë për zot, kanë ngritur komisionet hetimor parlamentar, teorisë të tyre grushtit shtetit, për ta vërtetuar atë në dy drejtime, juridikisht dhe për të bindur opinionin publik, është sfidë e madhe, nuk është as pak e lehtë ta vërtetosh, po bëjmë përpjekje, do përgjigjen. Unë dua përgjigjen tuaj, se shtrova për ju, nuk e shtrova për... Unë kam thënë me 21 janar në darkë në emision televiziv. Zoti Rama bëri 14 shtatorin e tij, me motive të dopta krahasuar me atë 14 shtator, të rësisht i organizuar as pak spontan si 14 shtatori dhe me rezistencë nga pala tjetër. Si 14 shtatori ishte spontan? Natyrisht ishte 90% spontan, ishte emocional, vran lider. Po natyrisht që ka. A mund të qëndrojmë deklaratës? Unë flas në mënyrë koherente, siç kanë folur në 98. A mund të qëndrojmë deklaratës se Kantrimeni dhe mos i kthehemi 14 Zoti Milo, 98 mund të analizoni kur të dëshironi një herë tjetër. Ti qëndrojmë Kantrimeni se simi për 98 këtu. Jemi për SHBA për Nuk jemi për SHBA dhe jo për 98 këtu. Ti qëndrojmë këtu. Po. Atëherë, përveç 3 mesazheve shumë qarta, Shtetet Bashkuara të Amerikës ka një mesazh shumë qartë dhe për 3 institucionet e pavarura. Dhe në to do vitet e përgjigja për çfarë qëndrimi kemi ne për grushtin. Ajo që tha zoti Krasniqi. Atëherë, çfarë thot Kantrimen dhe Arvizu që thonë njëjtën gjë? Te intervista që ka dhënë ambasadori, po e përkthej shqip, është në anglisht, është me të vërtet në përgjithësinë e këtyre 3 zyrtarëve. I referohet presidentit të Republikës, kryetarit Shiku dhe prokurores përgjithshme. Ti ushtrojnë funksionet e tyre në një mënyrë që i përgjigjen shqetësimeve të shtetit. Pse duhet ta thotë një ambasador që këto ti ushtrojnë funksionet në një mënyrë që i përgjigjen shqetësimeve të shtetit? Duhet ketë integritet, fjalia më njëherë mas këtij pohimi. Lexoj një përpara. Duhet ketë integritet, e kam këtu të plot në anglisht, duhet ketë integritet në ushtrimin e detyrës. Dhe po i referohet përsëri presidentit, prokurores përgjithshme dhe shefit shërbimeve. Pse kjo deklaratë për këto 3 institucione? Deklaratë publike, jo e thënë në zyrë. Zotë Milo, keni qenë ministri jashëm, ju e dini që në zyrë janë disa herë më të qarta e më të forta. E thënë publikisht. Sot doli me deklaratë zyrtare. A mund të përfundoj? Jo, vetëm Isarin, me leje, të lutem. Sot të folë se ne po flasim tani, nuk flitet për presidentin e Republikës nuk me qenë pazar. Sot në deklaratë zyrtare. Të lutem. Jo, nuk është ashtu. Kush është pazar? Ambasadori amerikan është pazar? Sot deklaratë zyrtare, të lutem, nga takimi zyrtar i presidentit me zyrtarin amerikan u dha deklarata dhe u tha aty për krajm dhe vlerësojmë dhe kështu ka ndodhur me presidentin e Republikës. Mos i përzini gjërat tani që nuk ekzistojnë. Atëherë, partitë janë tjetër, ky është shëndrimi ndaj 3 institucioneve. Çfarë kemi thënë? Ne kemi thënë, po. Kemi thënë e para, përpjekje e opozitës për të marrë me dhunë pushtetin, e dyta e ndihmuar nga institucionet e shtetit. Dhe ne i qëndrojmë kësaj deklarate plotësisht. Kemi detyrim ligjor, moral, politik, që ne parë qytetarëve shqiptarë të zbardhim sa të mundemi, ne nuk kemi qenë në çdo takim, në çdo dhomë, në çdo bisedë, s'mund të kemi qenë. Por ne kemi fakte publike dhe ne kemi detyrimin të qytetarët shqiptarë kanë detyrim të dinë çfarë ka ndodhur 21 janar. Nuk mund t'i vendoset kapak 21 janarit, nuk do i vendoset kapak 21 janarit, sepse ky vend pasaj do kthehej në knet që kalbëzoi dhe nuk do bënte asnjë përpara. Ajo ngjarje do zbardhet, derisa do zbardhet çështja e hetimit, komisioneve hetimore dhe e kohës, por ne kemi qëndrim qartë dhe ky qëndrim qëndron këtu në këto fakte. Kemi një përpjekje të organizuar politikisht nga opozita, siç e thotë dhe qëndrimi amerikan kur kërkon hetimin e organizatorëve, se përndryshe do thotë heton ato që goditën policët, goditën dhe në stadium policët. Por organizatorët nuk janë dhënuesit 200-300 veta, është Koka, Edi Rama, Gramoz Ruçi, Skënder Gjinushi dhe të tjerët rreth rrotull tyre. Këto janë organizatorët. Dhe këto njerëz duhet hetohen si organizator. Nuk ka të bëj fare me halabakun, kriminalin
që është paguar dhe godet. Ka të bëjë me kokën. Derisa ka organizator, është një protestë e thirrur politikisht. Tash e kam radhën unë. Lutem, është një protestë e thirrur politikisht. Një protestë që i komunikon qytetarëve shqiptar vetëm dhunë nga fillimi deri në fund. Çfarë është kjo? Nuk është kjo përpjekje për ta marrë kryeministrinë me dhunë dhe por i përsëris edhe një herë që në historinë e Shqipërisë ne e dimë shumë mirë që forcat e rendit nuk e kanë mbrojtur ndonjëherë kryeministrinë. Asnjëherë. Mjafton një masë agresive njerëzish dhe forcat e rendit janë shpërbërë. Dhe ky ka qenë skenari që nuk kanë pritur për herë të parë në historinë e këtij vendi, to forca e rendit kanë mbrojtur Këshillin e Ministrave, institucionin legjitim. Pra kemi një përpjekje të dhunshme. Elementi i dytë që vjen grushti i shtetit, cila është sjellja e presidentit të Republikës, prokurorisë dhe shërbimit informativ. Po i keni thënë këto disa herë, i kemi dëgjuar. To janë fakte. Po çfarë fakte janë, asnjë fakt. Si marrim me radhë. Tablo sinoptike. Unë do i them faktet, ju mund të merrni fjalën dhe t'i kundërshtoni. Po më le. Në procedurë rutinë, drejtori i përgjithshëm i policisë i kërkon shërbimit informativ kombëtar të dhëna që kanë në lidhje me protestën që mbahet. Po kemi thënë disa histori. Dhe kemi thënë në këtë po kemi thënë po do të themi se lidhet me tre institucione. Dhe përgjigjja është, jo, nëse nuk ju pëlqejnë, po jo mos më pëlqejnë, po a mund të përfundoj? Po gjithë kjo bisedë është përsëritje e saj që kemi bërë këto 2 javë. Qoftë atëherë mos mblidhen. Shtetet e Bashkuara dhe Shqipërinë. Po Shtetet e Bashkuara pra, çfarë thot ambasadori kur thot këto persona duhet i përgjigjen shqetësimeve të shtetit tyre dhe ta ushtrojmë integritet. Pse ambasadori kërkon presidentit, prokurorës përgjithshme dhe drejtorit të Shishit që ta ushtrojmë integritet detyrën? A është kjo kritikë që i bëhet atyre? Dhe përfundoj. Nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës folën një ditë para protestës për paralajmërim për protestë të dhunshme, për gjuhë që nxit dhunën, për gjuhë që toleron dhunën. Mbas protestës mbajtën qëndrim qartë duke dënuar dhunën ndaj institucioneve. Dhe këtë vazhdojnë dhe deri më sot. Çfarë ka bërë presidenti i Republikës me datë 21 janar? Unë po lexoj këtu deklaratën. E kam te pjesa 2 presidenti do merrem pjesë në dytë. Atëherë presidenti. Po, okay. Si vazhdim logjik i qëndrimit Kantrimenit dhe ambasadorit. Të tre këto institucionet, është normal që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do mbajnë një qëndrim. Korrekt, por në 2 momente kritikojnë 3 drejtues institucione pavarura që thonë duhet i përgjigjë shqetësimeve, duhet ta bëjmë me integritet dhe sot Tom Kantrimen tha 21 janari ishte një protestë e dhunshme kur janë mbajtur me qindra protesta të tjera jo të dhunshme, pra mund të ishte evituar dhe dhuna ishte organizuar dhe elementi i dytë, duhet hetohen organizatorët e dhunës dhe nuk kam unë ai që duhet përcaktoj se çfarë ishte, pra është e hapur se çfarë ishte, në qëndrimin ton politik është kjo. Nëse presidenti i Republikës ditën, jo nuk ka mbaruar. Nëse presidenti i Republikës po atë ditë nuk përmend fjalën dhunë kundër institucioneve kur e thon Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çfarë qëndrimi është ky? Themi te presidenti pjesën e dytë, mbetemi te SHBA. Është ky qëndrimi i përgjithshëm? Është një qëndrim që përkon me detyrën e kryeut të shtetit si kryetar i Këshillit të Sigurisë Kombëtare? Zoti Milo. Atëre, faleminderit që prap te SHBA. Më risollet tablon sinoptike të 30 viteve të shkuara të Enver Hoxhës për komplot. Tani duhet të them një gjë që Zoti Milo, po qoftë se ke dëgjuar jeni pozitë vështirë, po kjo nuk mos e ndërprish, lutem, mos e ndërprish. Ta mbrosh pozitën me këto deklaratë. Ta mbaroj deklaratën time. Nuk ka batutë që mund ta mbroj. Tani, haruat të nënvizoni se juve po e referoni deklaratat e zotit Kantrimen në mënyrë selektive. Ato që ju pëlqejnë dhe ju shkojnë për shtat, ju i referoni, i citoni dhe këmëngullni. Po haroni disa të tjera mes cilave, keni haruar një frazë të tij që unë e ndogja me shumë vëmendje dhe që tha: unë nuk jam këtu në përgjigje të pyetjes së një gazetari. Unë nuk jam këtu, tha, për të zbuluar bisedat konfidenciale që bëra me njerëzit që takova. Sepse nuk më takon ta bëj unë, tha. Dhe po kështu, as ata nuk do ta bëjnë, tha. Pra, zoti Kantrimen ka vajtur te zyra e zotit Berisha, te zyra e presidentit të Republikës dhe te zyra e zotit Rama dhe ka bërë biseda intime me ta të drejt për drejta, përdori dhe fjalën që ne Amerikanët jemi të drejt për drejt, me miqtë me partnerët. Pra, unë ka shkuar për të bërë biseda për drejta. Të drejt për drejta dhe ne tani këtu gjykojmë aq sa ai ka thënë në konferencën e shtypit. Dhe qoftë nga përvoja ime, po besoj... Nga deklarata po diskutojmë. Nga deklarata, po. Qoftë nga përvoja ime, po qoftë nga përvoja juaj, e dini shumë mirë
që kur një politikan, aq më shumë një diplomat, del në një konferencë shtypi, ai sigurisht që nuk rrëfen thelbin, detajet e asaj çfarë ka diskutuar, por e rumullakos frazën dhe përpiqet të jap mesazh, duke ruajtur sekretin e bisedimeve që ka zhvilluar. Kjo është alfa dhe omega e bisedimeve zyrtare politike diplomatike. Mesazhet vetëm ishin të qarta, mesazhet ishin shumë të qarta. Tani, këto mesazhe të qarta neve, unë mendoj që jam dakord me juve që të lëm progorinë e përgjithshme, që të hetoj, jam dakord me juve edhe organizatorët. Organizatorët kanë vajtur dhe po ven ata që ju akuzoni si organizator. Edhe sot ishin progorit përgjithshme. Nuk kanë refuzuar të shkojnë dhe as nuk do refuzojnë të shkojnë. Pra, nga ana e opozitës ka një gatishmëri të plot dhe vjet në dispozicion që organi i hetimit, prokuroria e përgjithshme të hetoj. Nuk ka pengesa nga opozita. Ju e keni parë që kanë shkuar të gjithë dhe të shkojnë nëse ka dhe të tjerë. Pra nga kjo pikpamja nuk duhet të akuzoni opozitën, por ta lëm institucionin e prokurorisë përgjithshme të hetoj ashtu siç edhe sugjerojnë partnerët tanë. Hetim të plot, të balancuar, gjithë përfshirës. Po. Jemi dakord? Zoti Hoxha? Kështu që këtu nuk shoh që të kemi ndonjë keq kuptim. Shpresoj që të jetë shopre dhe mesazhi i zotit Kantrimen për... Cili do ishe reflektimi mbas mesazhit, ju dy, meqense palët politike, se ky është... Reflektimi mbas mesazhit do të ishte që... Për dy palët. Për të dy palët është që e para. Do shohim zgjidhjen e shpejt 8 maj, apo ja? Cila? 8 maj. Para se të vemi 8 maj, kjo ka drejt. 8 maj. Po ja lam pra prokurorisë hetimin, me asistencë amerikane. Ç'pun keni më me hetimin? Jo vetë... Hetimi nuk është më... Dakord, e ndam hetimin. Ram dakord. Ram dakord. Iku. Po për mënyrën se si luftohet korrupsioni, bijem dakord me Kantrimenin. Apo do vazhdojnë me video? Çdo bëj qeveria, se qeveria ka instrumente. A do vazhdojnë me Kantrimenin? E treta temë ishin 8 maj. Do hynin zgjedhjet me 8 maj apo jo? Po që se bini dakord me Kantrimenin, kjo është rruga. Para se të shkoj madje, më shpjego të lutem. Më shpjego të lutem. Sa për propagandë, po do vazhdoni me bojkot të zgjedhjeve, me bojkot të komisioneve zgjedhore, asgjë të mirë nuk premtohet. Garanci. Asgjë mirë nuk premtohet. Shpreheni çfarë kërkoni garanci, se po kërkohet garanci që ti ke zoti Berisha për pushime. Kemi 2 vjet që kërkojmë, kemi 2 vjet. Çfarë po kërkoni? Atë që po kërkojmë janë garancit. Ju ka thënë, merrni kodin, bëheni si doni. Deklarata që ka ardhur nga PS-ja të paktën që është artikuluar ka qenë që qeveri teknike pa Berishën kryeministër për të shkuar në zgjedhje si garanci. Pra zoti Berisha të marrë valizhet dhe tiki për pushime, çojnë me neve për pushime, që të bëni zgjedhje sipas qefit. Të lutem. Se kjo është garancia që kërkoni jo. Është bërë për pushime. Tiki Berisha nga kjo botë fare. Kjo është garancia. Berisha është burr shteti sipas superfuqisë demokratike të botës. Zoti Krasniqi. Është burr shteti. Zoti Bumçi. Kjo është përgjigje amerikane. Reflektimi i pat, cili është reflektimi për dyja palët? Personalisht mendoj e shoh pak më serioze këtë gjë. Më serioze se sa këto lloj miniskenash, po themi prap mitingjeve të gazeta partijake. Kriza politike është ende prezent. Me çfarë gazete partijake ishe fjalë? Çfarë gazete? Po flas me ju, më lutem. Jo, cila gazetë partijake? Po flas me ju. Kantrimen është gazetë partijake. Po flas me ju. Arviz është gazetë. Po jo zotëri. Ta mbaroj. Zoti Krasniqi, vazhdo. Aldo, të lutem. Ka kuptim. Jo, nuk mund. Shif, ai ka folur shumë qartë. Nuk mund të shmangeni qartësisë. Nuk mund të shmangeni qartësisë. Jemi në kamerë. Po. Mbaroj, po. Cili është reagimi personalisht palët, po. Hapi i parë që duhet bëjmë palët është e para të heqin dorë nga çdo lloj presioni që i bëhet drejtësisë. Unë personalisht jam shumë skeptik për drejtësinë në Shqipëri. Siç ka ndodhur me gjitha proceset në Shqipëri, por ne duhet t'i japim shansin drejtësisë të flasë një herë. Me atë që po ndodh sfundë është themelore bledi kjo gjë. Nëse ne dalim konferenca shtypit, qoftë nga selia e PD-s, qoftë nga selia e PS-s dhe i bëjmë çdo ditë presione organeve drejtësisë, ne praktikisht e kemi bllokuar drejtësinë, po mbajmë nga dy kam të i themi tani lëviz brapa. Gjë që nuk do të ndodh. Dhe kjo është themelore dhe në mesazhet amerikanë dhe fakti që kjo krizë domosdoshmë me çdo kush zgjidhet për publikun duhet me çdo kush t'i japim një shans. Dhe hapi i dytë themelor është çfarë do bëjnë palët, a çfarë presin publiku për të na dëgjuar sonte dhe kur don këtë vend kur dalin politikanët, ne nuk jemi politikan por krau tjetër, është i tillë, çfarë këta ofrojnë një për sulmuar palën tjetër, çfarë këta ofrojnë për zgjidhur krizat politike në vend, janë raport me njëri tjetrin, nuk e kanë problemin. A mund të përgjigjem çfarë ofrojmë? Po ka mundësi ta mbaroj. Po të përgjigjem çfarë ofrojmë? Po ta mbaroj fjalimin. Mbaroj, zoti Krasniqi, po. Jo në raport me njëri tjetër, në raport me vendin. Ne kemi 100.000 probleme pa zgjidhur. Ne
kemi devijuar agjendën qytetare, kemi devijuar agjendën e qeverisjes, agjendën kryesore politike, dhe ne po merremi me kriza që i prodhojmë në mënyrë vazhdueshme dhe periodike një mënyrë. Dhe palët politike duhet të prezantojnë një draft propozimesh, paketë propozimesh të tilla që të pranohen dhe për palën tjetër, tulen bisedime dhe gjen një kompromis. Kompromiset janë disa dhe në politikë një tulen kompromiset. Dhe tjetri që është themelor, unë personalisht e konsideroj themelore që palët duhet përgatitur me çdo kusht për zgjedhjet lokale. Zgjedhjet lokale mund të jenë një test i madh politik për gjitha palët. Të ktheheni një referendum, thoshte Arvizu në absolutisht, mesazhi amerikanik përhershëm ka qenë që zgjedhjet janë një referendum për të testuar politikën. I vetmi mekanizëm për ta testuar është kjo, sepse në Shqipëri dy palët janë votuar me nga 600.000 vota, kështu që praktikisht zgjedhjet e kaluara ka qenë gati shumë afër. Kështu që praktikisht zgjedhjet janë vetëm test ku palët do provojnë. Se kush janë mekanizma për shkuar në zgjedhje është përgjegjësi, por është detyrë që të gjeni zgjidhje. Është përgjegjësi, por edhe detyrë që të gjeni zgjidhje. Gjë që palët nuk e kanë bërë ende. Në ç'kuptim? Nuk kemi asnjë lloj hapi, nuk kemi asnjë lloj debati për reforma, për kompromis, për dialog, për takime dhe për zgjedhje. Ne kemi vetëm debate kush është kriminali, kush ka bërë grushtin e shtëpisë. Se çfarë mund bëjnë palët? Debati bëhet në parlament. Po nëse parlament, të lutem, garanci që ne ofrojmë këto. Ka mundësi ta mbaroj. Dhe mos më adreson mua se nuk jam unë, drejtoj o qytetarëve ose partive. Ku bëhet? Ju keni ardhur në parlament fal. Unë kam marrë për thënë mendimin tim personal se si unë mendoj rolin amerikan dhe krizën politike në Shqipëri. Po. Mekanizmat politike janë të tilla. Kur palët politike duan të ndryshojnë kushtetutën e gjetën kompromisin dhe arritën të bëjnë kompromisin, kështu që ekziston mundësia që përsëri palët të arrijnë përmes negociatave direkte të gjeni zgjidhje. Mekanizmi i dytë është jeta parlamentare duke mos e përdor parlamentin si as miting për njërën palë dhe as akuzë për palën tjetër. Por shfryzojnë gjithë mekanizma parlamentar për tulur për gjetur bisedime. Zoti Bumçi. A mund të shtet diçka para zoti Bumçi? Mi shto diçka dhe refuz spotë dhe fillon. Po e diskutojmë sikur deklaratat e përfaqësuesve të Shtetit Amerikan janë vetëm për partitë politike. Në fakt edhe në deklaratat. Për gjithë shoqërinë fakt po. Edhe në deklaratat e sot me të zotit Kantrimen, për gjithë shoqërinë po edhe drejtuesit e atyre që quhen institucionet pavarura duhet të nxjerrin konkluzione. Duhet të nxjerrin konkluzione sepse pavarësia është njësh me përgjegjësinë dhe me emetimin e besimit se je i pavarur. Dhe kur thoti pavarësi, nuk është pavarësi vetëm nga qeveria. Është pavarësi nga çdo faktor tjetër që mund të devijojë nga procesi ligjor dhe kushtetues. Dhe kjo vlem, për shembull, për prokurorinë. Sot u ndalua gardisti i dytë, dje u i pare. E pengoi gjë prokurorinë të vazhdonte hetimin dhe të merrte 6-5 i thonte ikni ju. Një të ndaloj, dje ndaloj të dytin. E pengoj gjë, ishte nevojshëm ai nxitimi i të gdhirës së së dyshit. A është kjo një analizë që duhet ta bëjë prokuroria nga këndvështrimi i paanshmërisë edhe efektive, edhe që t'i japi palëve të besojnë se është e paanshme. Prandaj, mesazhi i Kantrimenit sot që thonte mbështetje për institucionet e pavarura, por ato duhet të jenë në përputhje me kushtetutën dhe ta meritojmë pra këtë mbështetje, duhet të shërbejë pra kjo deklarat edhe për të reflektuar pra mbi veprimtarinë që vetë institucionet e pavarura kanë kryer gjatë kësaj kohe dhe do të kryen. Sepse vetëm kushtetutshmëria dhe nuk e ka thënë vetëm Kantrimeni, por i ka zënë goja, i ka shkuar goja mbrapa shumë vetë. Kushtetutshmëria është emërusi ynë i përbashkët. S'kemi emërus tjetër përbashkët. Kam një ndërhyrje për leximin selektiv të deklaratave. Pse nuk po përmendim këtu deklaratën e zotit Kantrimen që ngjarjet e 21 janarit nuk i konsideroi puç, e tha në mënyrë shumë eksplicite. Nuk ishte puç, tha. Nuk ishte puç. A mund të përgjigjem? Pra, por ishte një grup i vogël që erdhi. Lutem shumë, po ka thënë fjalën puç apo Burileu tash moment puç mi puç do bëjmë. Këtë e pranojmë këtë? Si. Këtë e pranojmë. Çfarë pranojmë? Një grup që brenda demonstruesve ka edhe njerëz të nxituar. Këtë e pranoni apo jo? Ka edhe emocional. Ka dhe njerëz të qetë. E pranoni këtë, një grup i vogël arriti me agent tjetër? Jo, unë pranoj... Këtë e pranoni apo jo? Një minutë. Dakord,
tezën e puçit nuk e përqeka. Duata me që i referojme Kantrimenit dhe deklaratave amerikane se që ishte 21 janari, e dha shumë qartë dhe shumë mirë, që tha nuk ishte puç. Zoti Fevzion, ishte një grup i vogël që arrit e tha apo nuk e tha? E tha shprehje. Po e tha apo jo? Atëre, sot Tom Kantrimen ka punë qartë. E tha, e pranoni. Po nuk e politisë demonstruese ka dhe njerëz që mund të veprojnë. Mund të rikthejë sot intervistën dhe pyetjen e gazetarëve. Nuk tha kështu, nuk është puç. Sot nuk ka thënë kështu. Dhe ju ai që ka thënë dje, ka thënë sot Shëmxhika, ai ka thënë. Po pra, ju është bërë kjo pyetje. Ai ka thënë. A mund të përgjigjem zoti Milo? Këtë më thuaj. Po ka thënë këtë, që duhet të hetohet. Ore këta nuk ishte puç. 21 nuk ishte puç. Duhet të hetohet organizimi i dhunës, dhe organizimi i dhunës nga një forcë politike është puç. Sipas për kufizime për pushteti. Nëse një forcë, një grup njerëzish që kanë qenë pushtet dhe dëshirojnë të vinë pushtet, përdorin mjete jo demokratike, ky është puç. Lutem. Më thuaj, unë pranoj ato që ka thënë zoti Kantrimen se i ka thënë. Ti pse s'pranon që tha që nuk ishte puç? Zoti Milo, po them çfarë ka thënë sot. Ore dje se dje dhe sot nuk ndryshojnë. Ka thënë po të njëjtën gjë dje dhe sot. Po tha dhe ka thënë këtë gjë, që duhet hetohet organizimi i dhunës nga organizatorët. Dhe ai që organizon dhunën, të lutem, a mund të përfundoj? Të lexojnë që Kantrimen tha që ngjarjet e 21 janarit nuk ishin argument. Atëherë, nuk mund të akuzosh. Ka thënë të hetohen organizatorët e protestës së dhunshme. Pra nëse një forcë politike, po të përfundoj ata që ju akuzoni si organizator, nëse një forcë politike, a mund të përfundoj? Nëse një forcë politike kërkon të marrë pushtetin me dhunë, ky është puç shteti. Ky është puç shteti. Dhe Tom Kantrimen thotë të hetohet kjo gjë. Të hetohet kjo gjë. Plus kësajt qëndrimi i të tre institucioneve. Në rastin më të mirë është mos krye detyrave, në rastin më të keq është pjesëmarrje në grushtin e shtetit. Dhe kritika për prokurorinë e përgjithshme, kritika për prokurorinë e përgjithshme është e qartë. Dëshiroj të bëj edhe këtë në vizim. Ne respektojmë kushtetutën, ligjet e vendit në frym dhe ngërm, respektojmë pavarësinë e të gjitha institucioneve. Në teori. Jo, edhe në praktik. Prokuroria e përgjithshme kryen detyrën e saj, firma e saj njihet, respektohet dhe ka forcën e ligjit. Prandaj i thatë kryetari i shërbimit informativ drejton detyrën sipas ligjit dhe ne respektojmë. Presidenti i vendit vazhdon të kryejë detyrën. Por kjo, më fal, ne respektojmë kushtetutën dhe institucionet e vendit. Por kjo nuk na ndalon dhe nuk do na ndalojë ne që ne të themi të vërtetën para qytetarëve shqiptarë. Që drejtues të këtyre institucioneve pavara, siç e thotë dhe ambasadori amerikan. Po ç'keni që Sulmoni e keni zënë me është drejta jon, zoti Milo, nuk ju lejojnë të bëni çfarë doni të bëni. Absolutisht. Prandaj Sulmoni. Por kur thotë ambasadori amerikan, presidenti deri te prokurori, se ju rezistuan, kujt i drejtohet ambasadori amerikan kur thotë hetim të plot, neve na drejtohet prokurorës përgjithshme. Ore juve ju drejtohet mos durini, kanë 3 javë që po ju thonë mos durini. Lërin institucionet e pavarura. A mund të përfundoj unë se kjo nuk është rol që ju shkon fare, a mund të përfundoj. Po pse ty atë shkon? Kantrimen, kur i thot prokurorës përgjithshme, duhet të ketë hetim plot. Kujt i drejtohet? Ne apo prokurorës përgjithshme? Po pse merr atë? Kujt? Po si mos marr, po ky është thelbi pra. Hetimi plot. Kur pavarësia e institucioneve është çfarë është? Po. Apo në nështrimi i tyre. Zoti Milo, a mund të përfundoj? Po s'po përfundon, s'po na lëre. Kur Tom Kantrimen i thot prokurorës përgjithshme, heto organizatorët e protestës. Çfarë është kjo? Por të hetohen. Është kritik për ne apo për prokurorën e përgjithshme? Po jo, kur Tom Kantrimen është rekomandim që sepse nuk po hetohet, se nëse po hetohej nuk e thonte. Kur Tom Kantrimen thotë të mos dalin të fshetat e hetimit, kujt kë po kritikon prokurorën e përgjithshme apo ne? Unë këtu kam ardhur të bëj avokatin e prokurorit përgjithshëm. Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës dënojnë dhunën ndaj institucioneve dhe presidenti i vendit nuk përmend fjalën. Jo, absolutisht. Po e kemi presidentin mbrapa tash, më herë mbrapa. Atëherë që ndojnë te prokuroria e përgjithshme. Prokuroria e përgjithshme nuk nisi hetim për organizimin e protestës. Prokuroria e përgjithshme lëshoi urdhrin e ndalimit. Ti po bësh prokuror për prokurorinë e përgjithshme. Ja këtu e keni gabimin. Zoti Milo, faktet. Po këtu e keni gabimin. Zoti Fevziu, për juve. Faktet publike. Të lutem, atë që tha që parë, mazhoronca çfarë ofron për zgjidhjen? Po. Kjo është më themelore.
Maggjoranca ofron një zgjidhje, që është të ulim në tryezën për reformën zgjedhore dhe është e gatshme të marrë parasysh të gjitha garancitë që kërkon opozita në lidhje me përmirësimin e kodit, duke i hequr vetes dhe drejtën e vetos, se ne kemi drejt vetoje. Reforma nuk bëhet pa PS-n dhe pa PD-n, në këtë rast ne japim një koncesion të fortë politik, heqim të drejtën e vetos dhe i kërkojmë opozitës vetëm të shkojë te SHBA diri të marrë certifikim teknik për përmirësimin e kodit, ne votojmë çdo ndryshim që opozita kërkon t'i bëjë kodit elektoral për mirësimit të zgjedhjeve. Këto janë garancitë më shumë se kaq, gjithçka tjetër që shkon në drejtimin e rrëzimit të qeverisë. Zgjedhjet parakoshme nuk mund të jenë garanci. Ky është thelbi i garancisë. Jemi kthyer sërish në transmetim në këtë pjesë 2 të emisionit fokusuar tek SHBA dhe Kriza Shqiptare. Doja tash një kohë të limituar diskutoj pak për qëndrimin e sotëm. Ka qenë një dalje publike e Presidentit e Republikës mbas mesazhit që ai ka dërguar rreth disa ditë pas ngjarjeve të 21 janarit, pra flas ai vetë, jo komunikatat, ndërsa sot ishte një konferencë shtypi në të cilën ka folur për qëndrimin e presidentit, për respektimin e institucioneve dhe për raportet që ai ka me këto institucione. Duket se ka pasur sulme ose kritika tash për andaj presidentit nga kryetaria e parlamentit dje, duke se një pjesë e përgjigjeve shkonin dhe në këtë drejtim. Zoti Krasniqi, si gjykonit mesazhin e sotëm presidentit? Absolutisht. Jo mesazhin, konferencën e shtypit dhe daljen publike. Sot nuk është vetëm mesazhi i parë, ka pasur 2 mesazhe tjera praktikisht për mediat. Në thelb janë mesazhe presidenciale, janë jashtëzakonisht balancuara, do të thotë kërkon atë që thuhet, po themi, logjika amerikane. Institucionet pavarura, organet e drejtësisë dhe aktorët politik të punojnë paralelisht për gjetur zgjidhje politike për veten. Kjo është dhe flet në emër qytetarëve, që është, po themi, detyra funksionale e Presidentit të Republikës. Kështu që nuk e konsideroj, po themi, ndonjë gjë të jashtëzakonshme, theksoj vetëm thjesht si një moment ku presidenti u tërhoqi përsëri palëve, që mos merret me gjërat e vogla ditës, po të merret me gjërat themelore që shqetësojnë veten. Zoti Hoxha. Në duk më shumë një dalje justifikuse, deri diku dhe një njeriu të ofenduar, se sa një mesazh i vërtet presidencial. Dhe këtu dua të jem pak i qartë, se bëjmë fjalë për Presidentin e Republikës, që respekti për të cilin s'duhet të mungojë dhe pak të mua s'më mungon. Por duke ndjekur performancën e Presidentit të Republikës para 21-shit dhe pas 21-shit, pak ditë para, pak ditë pra, kam bërë një krahasim me një model. Dhe krahasimin, po e them, ka qenë ambasadori amerikan. Në 20 janar, ambasadori amerikan u shfaq i alarmuar nga deklarata e 18 janarit e liderit Rama dhe 3-4 eksponentëve të tjerë. Ju kujtoj, me 18 janar, zoti Rama krahasoi Shqipërinë e 2011-s me Shqipërinë e 97-s. Ju kujtohet, u kap në flagrancë, siç u kap me Sudën, u kap me Metën. Populli është i pakënaqur, do të kaloj opozitën, ne nuk e mbajmë dot. Këtë mesazh të zotit Rama dhe 2-3 tjerëve, zoti Arvizu e trajtoi në një deklaratë të posaçme të tij për shtyp më datën 20 janar. Ku tha që këto mesazhe, këto fjalë të përdorura nga politikanët që nxisin dhunën dhe dhuna është e papranueshme. Me 20 janar, ambasadori amerikan shili deklaratën. Ndërkohë që deklarata e 20 janarit në darkë, në Pallatën e Brigadave, e presidentit Topi, është sikur mos ndjej asgjë. Po thot, palët duhet të bashkëpunojnë të gjejnë zgjidhje. Nuk më dukeshte deklarata e presidentit të Republikës në të njëjtin frekuencë si ajo e ambasadorit amerikan në të njëjtën ditë, me 20 janar. Me 22, unë rikujtova këtu se si e ka përcaktuar ambasadori amerikan 21 janarin. Në 22 janar, a i tha një grup i vogël, a arriti me një agjendë ndryshe. Ndërsa Presidenti i Republikës është shumë larg këtij përkufizimit të ambasadorit amerikan, shumë më poshtë, shumë më butë. Në krahun e një relativizimi të efekteve dhe të pamjeve të 21 janarit. Dhe biles, unë do thoya që dhuna mbi institucionet, demonstratat e dhunshme, nuk është asnjëherë e tepërt ti thuash për ditë dhe 3 herë në ditë që janë
të papranueshme, janë mjeti gabuar dhe politika gabon t'i përdori ato. Dhe sot edhe megjithëse u pyet dhe një herë ç'mendoni për 21 janarin, ju referua përsëri deklaratës së tij me 21 janar, sikur s'po donte ta ripërkufizonte 21 janarin. Unë mendoj që mesazhi se demonstrimet e dhunshme janë të papranueshme në Shqipëri duhet dhënë në mënyrë sistematike dhe të përhershme nga çdo drejtues shtetit, përfshi presidenti i Republikës, i cili mua më krijoi një lloj impresioni sikur s'po donte ta. Unë flas vetëm diçka falin. Unë kam përvojë nga mënyra se funksionon presidenca, dhe pak a shumë e di, po themi më lejohet bëj vetëm një sa i vogël. Unë personalisht gjend që nuk kam, po themi si qytetar, që jam ndier shumë i fyr, me atë që quhen, po themi, elitë institucionale politike, këtyre që sot mushin ekranet televizive, është që kur ndodhi ngjarja në bulevard, domethënë dhuna në bulevard dhe vrasja e qytetarëve, dhuna e papranueshme dhe vrasja e papranueshme, të gjithë shteti shqiptar dhe gjithë politika shqiptare e pak të lloj si një telenovel nga ekranet televizive. Dhe i pari zyrtar në Shqipëri që deklaroi, që doli deklarata zyrtare, ishte presidenti i Republikës. Dhe unë personalisht do doja që deklarata ishte shumë më e qartë dhe më e fortë ndaj dy palëve politike. Por presidenti, po themi këtë deklaratë, po themi që ishte ditën e parë, deklarata e parë një zyrtari, kur ministra, zyrtarë të lartë që kanë për detyrë për të administruar situatën, dolën kur nga darka domethënë, si shnoll tradicionalisht pasi dalin shefat. Dhe asnjë politikan partia, as ata që thirrën truezën, që thirrën protestën, as ata që ishin kundër protestës, asnjë prej tyre s'dolin në ekranet televizive për bërë thirrje militantëve të tyre që çfarë duhet bëjnë, dolën më vonë, pasi ndodhen ngjarjet dramatike. Kurse nëse marrim deklarata zyrtare të bëra edhe përpara në takimet me liderin politik, edhe pas, sidomos dy lloj deklaratash, deklarata e para disa ditëve, deklarata zyrtare dhe deklarata, po themi edhe sotme, jo përgjigjet me gazetarët, se përgjigjet me gazetarët janë nominale mbi individin, deklarata zyrtare që bën individi, janë personalisht i shoh në natyrën normale presidenciale. Dhe kam përshtypjen që njëjti mesazh ka qenë në gjitha, në Lajçak, përfaqësuesi i Bashkimit Europian dhe delegacioni amerikan në mënyrë vazhdueshme njoftime shtypi e kanë theksuar që përkrahin presidentin të lloj veprimesh. Po, Aldo, se që ti balancues. Po, atëherë, unë dëshiroj të lexoj deklaratën e presidentit që mbajt atë ditë. Është e shkurtër për 21 janarin, po thonë. Për 21 janarin që është mbajtur po atë ditë. Është e shkurtër dhe flet vetë. Presidenti i Republikës, profesor doktor Bamir Topi, po ndjek me shqetësim të jashtëzakonshëm situatën e krijuar në bulevardin dëshmor të kombit. Prokuroria tha ngjarjet e bulevardit. Presidenti i Republikës bën thirrje për qetësi dhe maturi, u bën thirrje gjithë faktorëve politikë që qetësojnë demonstruesit, gjithë faktorët politikë duhet qetësonin demonstruesit dhe ne duhet të qetësonim, dhe të garantojnë sa më shpejt të mundur rikthimin e rendit publik dhe mbështetjen e forcave të policisë, që të garantojnë ruajtjen e rendit të institucioneve shtetërore dhe në mënyrë veçantë qetësinë dhe sigurinë e jetës së qytetarëve. Presidenti Topi u bën thirrje faktorëve politikë të rikthehen urgjentisht dialogut dhe të marrin përgjegjësitë politike për ruajtjen e stabilitetit të vendit. Shqipëria ka nevojë të çojë plagët dhe të hap plagë të reja. Tani, normale të gjithë Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Europian, SHBA flasin për dhunë kundër institucioneve. Me 22 mrapa. Flasin për dhunë kundër institucioneve po atë ditë me deklaratë përbashkët. Jo. Dhe presidenti i Republikës nuk e shef dhunën kundër Këshillit të Ministrave. Nuk dënon dhunën kundër Këshillit të Ministrave. Cila është ngjarja e bulevardit? A ka ngjarje në bulevard të çfarë është? Aksident me makinë, u vran disa njerëz. Kemi një, ky është një qëndrim i papranueshëm. Nuk mundet Presidenti i Republikës këtu nuk është në rolin e Presidentit e Republikës, këtu është në rolin e palës. Edhe një herë, ne respektojmë të gjitha institucionet kushtetuese të vendit. Respektojmë frymën dhe gërmën e kushtetutës. Ne do respektojmë ligjet e këtij vendi, por kjo nuk na ndalon që t'i themi gjërat siç janë. Presidenti i vendit nuk përmend fjalën dhunë kundër Këshillit të Ministrave, po çfarë ngjarje ishte kjo në bulevard? Proteste dhunshme nga PS-ja kundër Këshillit të Ministrave dhe nuk ka asgjë këtu për dënuar këtë dhunë? Po një fjalë përgjithshme të lutem, përfundoj. Ti marr me radhë gjithë qëndrimet e presidentit. Kjo është shumë e rëndë dhe nuk ka ku të fshihet më një qëndrim që qëndrimi për të zbehur dhunën në favor të kujt është? Ndaj atit i cili bëri dhunën. Qëndrimi prokurorës që thotë ngjarjet e bulevardit dhe merret është një qëndrim si presidenti dhe prokuroria. Presidenti thotë ngjarjet situata në bulevard na bën presidenti thotë situata në bulevard, prokuroria thotë ngjarjet e bulevardit. Kemi protestën e PS-s të dhunshme kundër Këshillit të Ministrave. Tregoni serioz, flet për presidentin, jo për Zoti Krasniqi më serioz se kaq ku ka, në cilin vend botës opozita. Çfarë ka deklarata që Zoti Krasniqi që nuk ka fjalën dhunë kundër Këshillit të Ministrave. Në cilin
e ke shënuar, jo fjalën dhunë. Ta lexoj përsëri. Ta lexoj përsëri. Është 5 rreshta dhe nuk ka fjalën dhunë kundër Këshillit Ministrave. Nuk ka fjalën dhunë, po ka ndryshe fjalën dhunë. Nuk ka ndryshe se vërtet ishte para 5 orë. Po i lexove forcat e rënda, çfarë? 5 orë kryeministri i vendit u rrethua nga opozita dhe ky person nuk komunikoi një herë, nuk doli një herë publikisht me drejtu kombit, po doli me deklaratë. Po i kërkoi ai zotëria. Kjo deklaratë si ka mundësi të huaj, të dalin, ta duan këtë vend më shumë. Si ka mundësi të huaj të dalin më qartë se sa presidenti i vendit. A është presidenti i vendit? A është presidenti i vendit? Kryetari i Këshillit Kombëtar, Sigurisë Kombëtare. Pse nuk e kthiri Këshillin e Sigurisë Kombëtare? Ai ishte ngjarje për ti Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Tani nuk është ngjarje. Të sulmohet kryeministria për 5 orë, nuk është ngjarje. Jo, e keni thënë aty, e keni gabim. E thot me radhë. Në takim me ambasadorët mbas ngjarjes, ka kërkuar si zgjedhje parakoshme. Qëndrimin e Edi Ramës. Jo, s'është e vërtetë. Keni qenë ju në takim zoti Krasniqi? Keni qenë ju në takim zoti Krasniqi? Jo, zotëri, po ju po thoni diçka. Keni qenë ju në takim? Nuk po vite për presidencën, nuk po flisnim për një policë rrugë. Absolutisht po, keni qenë ju në takim. Jo, zoti, po unë ndjek se jam njëri që merr këto gjëra. Atëre, kjo është deklarata publike që nuk flet për dhunën, deklarata e dytë. Qëndrimi i dytë në takim me ambasadorët kërkon zgjedhje parakoshme për zgjedhur Krizën. Qëndrimi i Edi Ramës. Lutem. Është pjesëmarrës në 2 qëndrimet prokurorisë, si në urdhrat e ndalimit të prokurorisë, si në urdhrat e ndalimit, sepse urdhrat e ndalimit janë lëshuar pa u mbyllur mbledhja e fakteve prova nga prokuroria. Akoma s'kishin mbaruar prokurorët në ora 12 dhe janë lëshuar urdhrat dhe në prishjen e marrëveshjes. Ka pas një marrëveshje nga tuaj. A mundet pse nuk ju vjen mirë? Po të lutem sepse unë jam ka pas një marrëveshje ndërmjet prokurorisë përgjithshme. Të lutem, jeni deputet i Parlamentit Shqiptar dhe ju po flisni prokurorët do vinë absolutisht po. Po flisni për kryetarin e shtetit. Po flas për kryetarin e shtetit, i cili nuk është sjellur si kryetari i shtetit. Ju mendoni ashtu. Ambasadori amerikan, ambasadori BE-s, ambasadori i Shtetit Bashkuara të Amerikës. Nuk mundet lajçak, nuk mundet Kantrimen ta duan këtë vend më shumë se sa presidenti i vendit. Dhe presidenti i vendit me qëndrimin e tij publik nuk ka respektuar, nuk ka kryer detyrën e tij, madje ka bërë punë. Po, ne mendojmë dhe kemi këto fakte publike. Bashkimi Europian mendon ndryshe. Bashkimi Europian Bashkimi Europian ka qëndruar, ka dënuar dhunën. Ku dënon dhunën? Keni deklaratën e Bashkimit Europian. Bashkimi Europian kërkon hetim të plot. Dhe presidenti i Republikës nuk ka bërë kërkesë për hetim të plot. Ky është një qëndrim i anshëm, një qëndrim që në radhë parë nuk përmbush detyrën e kryetarit të shtetit, nuk e përmbush këtë detyrë, jo në favor të Partisë Demokratike, jo në favor të shumicës, absolutisht jo, në interes të qytetarëve shqiptarë të majtë dhe djathtë. Dhe nuk ka mundësi që ky qëndrim mos vit të paktën në nivelin e të huajve. Si mund të jenë të huajt përpara presidentit vendit, në qëndrimin e tyre. Të lutem, Aldo, mua më vjen keq se zoti Topi ka qenë nën kryetari Partisë Demokratike, ka qenë kryetari grupit parlamentar Partisë Demokratike dhe pa kaluar as 2 vjet e shitut shumë shpejt. Nuk e kuptoj arsyen pse ne kërkojmë që njerëzit të respektojnë. Të lutem, mos më ndërpritni. Po mos më ndërprit tani. Nuk flisim dhe nuk blen njerëz ne. Ne nuk kemi Edi Rama që shet dhe blen njerëz. Që blen njerëz. Më dëgjoj tash. Nuk kemi Edi Rama. Unë nuk kam ndonjë arsye të veçantë që të kem ndonjë simpati prapë të veçantë për presidentin e Republikës si person që i ka takuar Partisë Demokratike. Ne po flasim për detyrën. Mund të kem edhe ndonjë në planin personal, mund të kem edhe ndonjë çështje që nuk dua ta them këtu me të. Por si institucion presidenti i Republikës na pëlqen, s'na pëlqen, duhet ta respektojmë dhe nuk mund ta vini kështu në mënyrë banale në bankën e të akuzuarit. Çfarë fjalësh ofenduese përdora për vetë se nuk ka kryer detyrën si kryetari? Çfarë fjalësh ofenduese? Domethënë, ju gati s'keni lënë gjë pa thënë kundër presidentit të Republikës. Që nuk është në nderin tuaj ta bëni këtë gjë. Nuk është në nderin e tij. Të lutem, presidenti i Republikës është institucion dhe ai ka të drejtën të gjykojë për frazën që lëshon dhe mban përgjegjësi për të. Dhe mua më vjen mirë, po e them, më vjen mirë që pas ngjarjeve të 21 janarit, presidenti i Republikës ka ardhur në nivelin që duhej të ishte edhe më parë. Pra që po luan një rol aktiv, qetësues, të ekuilibruar. Po të them, mund të kem pas vërejtje para 21 janarit për presidentin,
për shkak se shpeshherë ka qenë pasiv dhe nuk ka luajtur rolin që i takon për të sipas kushtetutës dhe sipas funksionit që ka. Tani po më pëlqen jo se jam përfaqësues i opozitës, jo se ju tashmë jeni futur hapur në një luftë verbale shumë të ashpër me presidentin e Republikës. Por presidenti i Republikës duhet respektuar, duhet dëgjuar edhe kur nuk të pëlqen mendimi i tij. A kam drejtun të shpret vlerësimin për vlerësimin politik? A kam drejtun të shpret vlerësim? Po, çfarë po bëjun atëherë? Po pa e fyer dhe pa e akuzuar. Çfarë fjalë banale përdora? Thash që nuk ka kryer detyrën dhe këtë vazhdoj të them. Edhe një herë tjetër, po më lër gardist të urdhra gjëra. E dyta, absolutisht. As gazeta sa thonë. Edhe një herë tjetër. Ju institucionet e pavarura të këtij vendi keni dashur ti nënshtroni dhe keni dashur që ato të luajnë për ju. Për fatin ton të mirë dhe të shqiptarëve, të gjithë shqiptarëve, tani këto 3 institucione treguan pavarësi, treguan integritet dhe kjo është në të mirë të Shqipërisë. Jo të opozitës, në të mirë të Shqipërisë, se nesër do jemi ne në pushtet, do dilni ju në opozit dhe është mirë që të kemi institucione realisht të pavarura, që të luajnë rolin e tyre dhe rolin e gjykatësit kur dy palë zihen. A shqobe? Prandaj, ne duhet në këtë rast, në vend që ti anatemojmë, në vend që të ushtrojmë presion ndaj këtyre institucioneve, ne duhet të inkurajojmë këto. Dhe jo t'i shajmë me një fjalor rrugësh, dhe nuk është e denjë për politikën shqiptare, por nuk është e denjë as për qytetarin më të rëndom të shqiptar. Prandaj në këtë rast edhe një tjetër, se s'ka nevojë të bëjmë unë si replikë. Prandaj në këtë rast, me gjithë rezervat që mund të keni për presidentin e Republikës, duhet të ruani etikën me cilën ju i drejtojeni atij. Po nuk ka kryer detyrën këtë e them. Po jo më nuk është vetëm kjo. Cilën etik po thyem, mos them as i fjalë atëre. Spekulim. Po cilin do nuk shpret atëre. Edhe keq interpreton dy gjëra. Zoti Milo, mund e mora mesazhin tuaj që trojmë etikën, dakor. Nuk e shkel etikën, nuk kam njëri që shkel etikën. Jo më juve si individ këtu në dy gjëra. Flas për partinë që përfaqësoni. Presidenti i Republikës ka qenë në këtë vend dhe ka dëgjuar kur është thënë që Shqipëria është Tunizi, Shqipëria është Egjipt, Shqipëria është krahasime me Frankon, me Pinochetin. Amerikanët reaguan dhe thanë Shqipëria është vend demokratik. Shqipëria ka institucione funksionale demokratike dhe morën gjitha shembuj që mos i përsëris median e lirë, që është pro opozitës, më e fuqishme se media që është pro nesh. Tha bashki që drejton opozita më shumë se sa në qytetet kryesore dhe numrin e pra dha dhëna që ky është një vend demokratik. Pse nuk dori presidentit të reagonte si amerikanët që ky është një vend demokratik, nuk është Tunizia dhe nuk mund të zisni dhunën. Nuk e ka thënë. E dyta. Presidenti do të mendon vetë. Nuk e ka thënë. E dyta, Tom Kantrimen. Lutem. Po nuk është instrumenti juaj presidenti që thotë siç e doni juve. Mos pjesëmarrja në zgjedhje, bllokimi i zgjedhjeve është shkelje kushtetuese dhe nuk mund të kërcënosh me mos pjesëmarrjen në zgjedhje. Pse nuk del presidenti me një të ngjuh si Tom Kantrimen dhe të thotë, nuk mund të ketë bllokim zgjedhjeve sepse nuk kemi thyrë ta fasit. E bëri sot kur zoti Fevziu pas deklaratës së zoti Kantrimen, lutem të përfundoj. E bëri pasi i bën pyetje, zoti dilte presidenti i Republikës do dilte me qendrim të prerë të kristal të qartë. Tom Kantrimen, amerikanët dalin qartë dhe thonë, s'mund të ketë kërcënim me bllokim zgjedhjesh dhe presidenti nuk del, që është personi që ka deklaruar. Mbas amerikanëve dhe e treta, lutem, e fundit. Ne kemi shembullin e presidentit amerikan. Amerika është republikë presidenciale, jo parlamentare. Presidenciale. Autoriteti i presidentit është paraqitur përpara parlamentit vendit të tij, kongresit, dhe presidenti i vendit që është zgjedhur nga kuvendi në republikë parlamentare nuk pranoi të dali para komisionit hetimor. Në Republikë varet ç'ku shtetut kemi. Kjo kushtetutë, çfarë të drejta dhe detyra që jep. Ky ligj hetimor i cili është fuqi që në kohën tuaj, kushtetuta dhe ligji nuk e lejojnë presidentin të shkojë para komisionit hetimor parlamentar. Sepse këshilltari juridik i presidentit tha,
presidenti është i gatshëm në daljen e tij të parë, tha presidenti është i gatshëm në kohën dhe mënyrën që sakton ai të japi përgjigjen. Dhe doli kryetari i Komisionit Hetimor dhe tha ne jemi të gatshëm të shkojmë dhe në presidencë. Po. Deklarata e dytë ishte tërheqje. Tha unë kam drejtë dhe mos deklaroj. Kur Bill Clinton, që është president në Republikë presidenciale, shkoi te Kongresi, pse nuk dënjon të shkojë para parlamentit? Pse ka frikë për parlament? Për çfarë arsyes? Më fal. Pse nuk respekton kushtetutën amerikane? Pse nuk respekton kushtetutën dhe ligjin e vendit të tij? Krasniqi. Debati kryesor këtu nuk mendoj që është thjesht për këtë. Pra është traditë jona, ne gjithmonë presidentit i kemi sulmuar me gjitha mundësitë që kemi pasur, për shkak se kryetarët e partive tradicionale në Shqipëri, të majtë edhe djathtë, e drejtojnë Shqipërinë si pronë private dhe nuk pranojnë institucionet pavarur në konceptin e tyre. Dhe kjo është një nga dobësitë dhe brevet raporti i Bashkimit Europian i nëntorit thoshte Shqipëria nuk ka maturi politike dhe pushteti i partive është mbi institucionet e tjera. Në rastin konkret, u tentua të denigrohet figura e presidentit të Republikës, nuk e lidh me emra, me presidentin e Republikës, kushdo qoftë, në mënyrë të tillë që të evitohet si aktor në rast bisedimesh midis palëve. Dhe për shkak se faktori ndërkombëtar, për shkak se u zhgënjën shumë tek palët, kërkoi institucionet kushtetuese një vit mesit që të kapet në mënyrë që gjërat funksionojnë. Në shkurt ishte, mos gaboj, në të vitit kaluar? Që filloi. Vitin e kaluar, por dhe tani u tha, edhe nga deklarata amerikane dhe nga Bashkimi Europian që aktor shqiptar, presidenti i Republikës gjejnë dialog, kompromis. Dhe ta përjashtojmë presidentin nga kjo gjë, filluan të lloj sulme masive. Po ti thuash president, të lutem, ti thuash president i Republikës ke bërë grush shteti dhe ti thuash vlerësoj rolin e komisioner të një partie politike. Ndaj Këshillit Ministrave. Po të lutem. O Aldo, po ai diti që Këshilli i Ministrave është edhe Më fal, komuniteti ndërkombëtar po e mbështet presidentin e Republikës. Çdo njeri, të lutem, të lutem. Çdo njeri, Aldo, të lutem. Mos bëjmë se nuk jemi njerëz serioz ato. Çdo njeri që ka, të lutem. Serioz, se sa dhunë ndaj Këshillit të Ministrave. Aldo, çdo njeri që ka atakuar Këshillin e Ministrave dhe çdo ndërtesë publike. Të lutem. Çdo njeri që ka atakuar Këshillin e Ministrave dhe çdo ndërtesë publike në Shqipëri duhet të marrë përgjigje ligjore kushdo qoftë me imunitet, pa imunitet i çmendur dhe i rregullt. Është tjetër gjë kjo gjë. Mos ta përzijim presidentin e Republikës, nuk i flitet presidentin e Republikës me spekulime, me hamendësime. Nuk trajtohet presidenti i Republikës si njerëz në rrugë publike këtu. Është hamendësim. Po lëre deklarata publike. Interpretimi juaj. Interpretimi. Është interpretimi juaj. Kështu do të marrë deklaratën e presidentit. Absolutisht jo. Nëse ju e lexoni deklaratën e Kantrimenit, shumë e qartë dhe shumë e saktë. Të lutem, vetëm amerikan mos i citoni, sepse amerikanët në çdo deklaratë është shumë e saktë dhe shumë e qartë për ju në opozitë. Jo, po ju e doni për sa i takon opozitës, po. Ju e doni, mendoni se presidenti i Republikës është antar i Partisë Demokratike. Kam përshtypjen dy fjalë dhe unë. Ky është koncepti i gabuar për presidentin. Deklarata jo kjo ka qenë që nuk ka shans shtyhen zgjedhjet lokale, më thonë, të artikuluar që në fillim të vitit. Kur zoti Po keni të lutem po lezo deklaratat, jo gazetat. Dhe sot prapë është artikuluar që në media në 11 janar që nuk shtyhen zgjedhjet lokale. Kështu që ne kemi një deklarim publik të krejut opozitës dhe qëndrimi Kantrimen është si qëndrimi Kantrimen. Por zotëri nuk e vlitet presidentin me qenë atëre. Se nuk del qartë kreu i shtetit siç doli Kantrimen që tha është kele kushtetues dhe është kërcënim që ti nuk merr pjesë. Pse nuk doli me këtë qendrim kryetari i shtetit? Po të lutem, pse ti është kryetari i shtetit? Po janë njësoj. O Aldo, po janë njësoj. Ai është diplomat i huaj dhe ky është kreu i shtetit. Të lutem, po ju ai fleton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Aldo. Presidenti ka të tjera funksione në Shqipëri, ne ka rol tjetër në diplomati i huaj është 100.000 herë më i frenuar kur flet se nuk dini juve. Flet për një vend huaj. Okej, ja pranoj. 100.000 herë më se nuk dini juve për tani për krah presidentin si sot palamerikanë dhe kanë besim. Dhe nëse ky krah shteti nuk mbron Republikës, si ka mundësi ka funksionet e përcaktuara qartë në kornizën kushtetuese. Ka kushtetues dhe presidenti shumë qartë të përcaktuar. Kjo shumë e rëndë. Ju e doni antar Partisë Demokratike. Se ju nuk delni për thënë një gjë që thon palamerikanë që për krah emisionin kushtetuese presidentin prokurorin dhe të bëjnë punën prokuroria. Ne për krah ju atakoni, sulmoni, doni ta vendosni me shpalla për mua dhe pastaj shpikni skenar për thënë që i vendosin të amerikanët. Për justifikuar deklaratën. Njëjtën gjë që kanë thënë të amerikanët. Të drejtohet me integritet, thot ambasadori amerikan. Kryetari për kryetarin e Shqipërisë. Absolutisht ta lexojnë në anglisht dhe respektojnë presidentin thonë. Lexo dy rreshta në anglisht për ta mbyllur ose e kam. Lexo dy rreshta përpara. Zoti dy rreshta përpara. There has to be integrity in the carrying out of those offices. Të lutem, dy rreshta përpara. Si ka mundësi ambasadori i shtetit tuaj publikisht
sepse çfarë thon publikisht frenohen. I thot presidentit, kryetarit Shiku dhe prokurorës përgjithshme, duhet ketë integritet kur drejtoni zyrat. Ore zotëri e deputet. Kjo gjuhë nuk mund t'i flisni presidentit me gjuhë rrugësh. Duhet të tregojmë respekt për presidentin. Në Itali Berlusconi bëri një kritikë me kërkoi falje publike. Çfarë timi steril, duhet jemi steril. Jo zotëri, po kërkoni kriza në Shqipëri, të lutem. Krizën në Shqipëri nuk e ka bërë as presidenti, as prokurori, as kush, e kanë bërë partitë politike. Partitë politike kanë bërë. E thot çdo dokument ndërkombëtar. Mbrojmë kushtetutën e vendit dhe respektojmë presidentin. Zoti Hoxha. Tema e të kenë integritet. Zoti Hoxha. Nuk kanë treguar integritet. Zoti Hoxha. Tema e institucioneve të pavarura është mjaft e thellë për të ezauruar. Ajo prek edhe nga Kantrimen sot, dhe unë këtu do ta doja të bëja një konkluzion të fundit timit që ne kemi që nga 2005 e këndej një seri provash dhe faktesh të raporteve mes qeverisë demokratike dhe tashti demokratike oloseiste. Dhe presidentit Mojsiu a presidentit Topi, gjykatës kushtetuese të asaj kohe, gjykatës kushtetuese çerek të rinovuar, prokurorit të mëparshëm dhe prokurores aktuale, ne kemi një seri faktesh që tregojnë se kjo maggiorancë nuk i kontrollon këto institucione, apo këto institucione kanë fituar një pavarësi ndaj kësaj maggiorancë dhe kjo është gjë e mirë publike. Ajo që na mungon dhe që jep shkas demokratëve të ngrenë akuza është ne nuk kemi një seri provash që të bindemi që e njëjta pavarësi e këtyre institucioneve në momentet caktuara janë dhe ndaj faktorëve të tjerë politik. Dhe kjo krijon disbalancë. E komentojnë gabim. Se ato institucione ekzistojnë ndaj përpjekjeve të maggiorancës për t'i kontrolluar. Është vërtet, sepse opozita është pjesë e pushtetit, menaxhon një pjesë të shtetit dhe ky është problemi. E lexoni në të kundërtën e vet. Ju e mendoni se si opozitë jeni ato po rezistojnë që të ruajnë atributet kushtetuese. Ne shoqë që i kemi. Rezistojnë të mbojnë pavarësinë, integritetin. Ju e kuptoni pavarësinë. Ju i doni pavarësi nga maggioranca demokratike. Nga çdo faktor çdo dyshim nga rruga kushtetuese. Të respektojnë kushtetuesen. Ore më thuaj një prokuror të përgjithshëm kushtetutën e vendit. Më thuaj një prokuror të përgjithshëm në këto 20 vjet një president që ju e keni pëlqyer, e keni mbështetur. Të gjithë prokurorët e keni. Më thoni një prokuror të përgjithshëm. Më thuaj një president, veç presidentit tuaj, zotit Berisha, thuaj një president me cilin e keni respektuar. Më thuaj shumicën e kryetarëve të gjykatës së lartë. I keni anatemuar. I keni anatemuar. Sepse ju s'doni institucione. Nuk doni institucione i dashur. Votet publicitare në pjesën e tretë, një përmbledhje intervistës së deklarimit sotëm Kantrimen dhe ambasadorit Arvizu në VOA. Ndërkohë unë uroj natën e mirë dhe mirupafshim nesër mbrëmje në orën 21. Së pari më lejoni t'ju shpreh se si miq të Shqipërisë ne jemi të trishtuar nga humbja e 4 jetëve, e 4 shqiptarëve në ngjarjet e fundit. Më lejoni gjithashtu që të them që nuk na përket ne në takimet tona publike ose private që të mund të përcaktojmë dhe të mund të mbështesim njërën anë ose palën tjetër. Shqetësimi ynë është për popullin shqiptar dhe për kushtetutën e Shqipërisë. Të gjitha këto ngjarje në një demokraci konstitucionale duhet të trajtohen në mënyrë kushtetuese. Sikurse unë dhe ambasadori Arvizu kemi thënë dhe më herët, korrupsioni në Shqipëri është një problem në shumë nivele. Presidenti i Shqipërisë ka përdorur mjetet kushtetuese për të thirrur zgjedhjet vendore. Dhe sigurisht ne e respektojmë autoritetin e tij kushtetues. Zgjedhjet vendore që janë paracaktuar për këtë vit të mund të vazhdojnë. Bllokimi i zgjedhjeve është një veprim jo kushtetues, është antikushtetues, në cilin një demokraci
nuk e meriton. The question we have, and I think everyone in Albania ought to have, is why after hundreds of peaceful protests, the protest of January 21st ended in violence. Pyetja që ne shtrojmë edhe që besoj çdo shqiptar mund të shtrojë, se përse pas 100 protestave paqësore, protesta e 21 janarit përfundoi e dhunshme. Unë nuk kam një përgjigje për këtë pyetje. And I think it is irresponsible Dhe mendoj që është e papërgjegjshme to speculate on the answer to that question. të spekulosh për përgjigjen e kësaj pyetje. In addition to our support, the Prosecutor General also has serious responsibilities. Në përgjigje të mbështetjes son, prokuroria e përgjithshme ka gjithashtu përgjegjësi serioze. Dhe në pikpamjen ton janë dy përgjegjësi kryesore të cilat duhen respektuar. The first is a thorough and balanced investigation. E para është një hetim i plot dhe i balancuar. Të hetohen veprimet e të gjithë aktorëve më 21 janar. And that includes the actions of the police and security force, the actions of demonstrators, and the actions of the organizers. Dhe kjo nuk kupton veprimet e policisë dhe forcave të sigurisë, veprimet e demonstruesve dhe të organizatorëve të protestës. Edhe gjithashtu ajo duhet të ketë aftësinë që të marrë në pyetje të gjitha persona në këtë kategori që të arrijë në përfundim. Second, the Prosecutor General has an obligation, in our view, to protect the security of information. Së dyti, prokuroria e përgjithshme ka të drejtën që të ruaj sigurinë e informacionit. Por botimi i përditshëm i rezultateve të hetimeve nuk e ndihmon prokurorinë e përgjithshme që të mund të ruaj gjithçka që ka arritur nga hetimet. Zoti ambasador, ju keni ardhur ditë e fundit nga Shqipëria, ku jeni përfshirë intensivisht në procesin për të qetësuar gjendjen. Cili është vlerësimi juaj për Shqipërinë? What is your assessment of the country now? Well, first of all, I've been in Washington for close to a week. I was very Ka rreth një javë që jam këtu në Washington. Unë ndjeva i lehtësuar kur dëgjova se demonstratat në Tiranë, Korçë, Vlorë dhe Lezhë përfunduan në paqe. Ky është një zhvillim pozitiv. Do të uroja të kishim mundësi të thonim të njëjtin gjë edhe për atë që ndodhi më 21 janar. Padyshim që situata mund të ishte më e mirë. Duhet të ndalem në dy çështje si fillim, dhe faleminderit që më jepni këtë mundësi. Së pari kam dëgjuar jo pa shqetësim argumentet e disave se Shqipëria nuk është gati për demokraci ose se institucionet demokratike nuk ekzistojnë. Nuk jam as pak dakord me këtë. Fakti është se ka institucione demokratike. Atyre u duhet dhënë hapësirë që të punojnë. Shikoni shtypin në Shqipëri që të mund të shërbejë si një matës i mirë i faktit që demokracia po funksionon. 3 prej 4 gazetave ditore me qarkullimin më të madh, Gazeta Shqiptare, Shekulli dhe Shqip, janë pro opozitës ose anojnë nga opozita. Në televizion, stacioni më i madh privat, më popullori, Top Channel, anon nga opozita. Nuk po them se kjo garanton që demokracia po funksionon me të gjitha cilindrat, por për mua ky është një tregues që fara është atje, që elementet janë atje. Duhet të theksoj se Shqipëria nuk është një shtet i dështuar, është një demokraci funksionuese, që po gjen rrugën e saj dhe që ka nevojë për kohë. Çështja e dytë që dua të shtroj ka të bëjë me rolin e Shteteve të Bashkuara. Çfarë roli kanë Shtetet e Bashkuara në Shqipëri? Kam dëgjuar që thonë se Shtetet e Bashkuara duhet të zgjedhin me stabilitetin dhe demokracisë. Duhet të ndalem shkurtimisht te kjo, se e di që nuk kemi shumë kohë. Ne në Shqipëri, vetëm për këtë vit fiskal, do të shpenzojmë $20 milion për programe të ndryshme, që synojnë të nxisin respektin për institucionet, për shtetin ligjor, luftën kundër korrupsionit, trajnimin e prokurorëve dhe gjykatësve. Ne sot po mbështesim për shembull prokuroren e përgjithshme dhe përpjekjet e saj për të hetuar në mënyrë të pavarur rrethanat për incidentet e 21 janarit. Që ky hetim të jetë i besueshëm, shtrirja e tij duhet të jetë e gjithanshme. Dhe siç e dini, ne kemi shprehur qartë mbështetjen tonë për të. Kur e shoh gjithë këtë gamë aktivitetesh, u them të tjerëve. Më thoni, a nuk janë Shtetet e Bashkuara në anën e demokracisë në Shqipëri? You tell me. Is the United States on the side of democracy in Albania or not? Staying here on the side of... Le të qëndrojmë këtu në rolin e Shteteve të Bashkuara. Ka zëra për shkak të angazhimit tuaj, ka një perceptim që ju mbështesni qeverinë demokratike të kryeministrit Sali Berisha. Cili është reagimi juaj? What is your reaction to that? When I spoke with the Prosecutor General,
Kur fola me prokuroren e përgjithshme dhe shkëmbye mendimet për situatën dhe ajo më propozoi të bashkëpunonim, siç e dini, ne kemi sot jo vetëm FBI-n që po ndihmon në anën kriminalistike, por po ndihmojmë edhe me prokuror për hetimet. Për mua kjo tregon se ne nuk mbajmë anë. Ne nuk mbajmë as anën e qeverisë dhe as të opozitës. Po japim ndihmës për institucionet e pavarura, siç është zyra e prokurores së përgjithshme. Hetimet janë etike për të sqaruar shumë çështje dhe shqetësime. The recent situation ju thatë që Shqipëria nuk është një shtet i dështuar, por ajo mund të konsiderohet se është në mes të një krize politike. Ngjarjet e fundit kanë nxjerrë në pak përplasjen e institucioneve. Zyra e kryeministit ka kritikuar zyrën e presidentit, të prokurores së përgjithshme, të shërbimeve të zbulimit. A jeni shqetësuar nga kjo mungesë komunikimi, nga kjo mungesë bashkëpunimi mes institucioneve të pavarura, independent institutions? Yes, I'm very concerned because for any democracy to be... Po, jam shumë i shqetësuar, pasi në çdo demokraci që ajo të funksionojë dhe të jetë e efektshme, duhet ekzistojë sistemi i kontrolleve dhe balancave. Ky është thelbi i sistemit në Amerikë dhe i shumë demokracive në Evropë, i Bashkimit Europian, pjesë e të cilit dëshiron të bëhet Shqipëria. Shqipëria është vendi i NATO-s dhe sistemi politik në Shqipëri duhet funksionojë dhe të veprojë në përputhje me këtë status. Një tregues kryesor është roli i institucioneve të pavarura. Por duhet të theksoj po ashtu se u takon personave që janë në krye të këtyre institucioneve, si prokuroria e përgjithshme, drejtori i shishit, apo edhe zyra e presidentit, u takon këtyre që të realizojnë funksionet e këtyre zyrave në një mënyrë të tillë që të zgjidhin shqetësime shtetërore. Pra duhet ketë integritet në kryerjen e funksioneve të këtyre institucioneve. Ne jemi të palëkundër në mbështetjen tonë për këto institucione. Unë e kam bërë këtë shumë të qartë në takimet e mia me kryeministrin Sali Berisha. Ai e ka të qartë dhe e kupton shumë mirë qëndrimin tim dhe të qeverisë amerikane në këtë drejtim. And what is your take on the... Cili është mendimi juaj për komisionin që u krijua së fundi nga parlamenti për të hetuar ngjarjet të dhunën e 21 janarit 21st? Për fat të keq, ky komision parlamentar mbizotrohet nga demokratët, pasi socialistët e kanë bojkotuar. Komisionet kanë një rol në demokraci, por përsa i takon qëndrimit ton, hetimet e vërteta, ato për të cilat ne po ndihmojnë, janë ato që po kryen nga prokuroria e përgjithshme. Ajo gëzon mbështetjen ton të plot dhe ne jemi të angazhuar të punojmë me të. Vura re se para disa ditësh, asaj u kërkua të dilte para komisionit parlamentar. Ajo doli, por nuk pranoi të përgjigjej pyetjeve. Unë e mirëprita faktin që ajo doli para komisionit. Kjo tregon se ajo respekton të drejtën e parlamentit si institucion që ta thrasë atë si një zyrtar e shteti. Po ashtu ajo përdori edhe të drejtën e saj për të mos ju përgjigjur pyetjeve, pasi në fakt ajo vetë është duke kryer hetime. She's actually conducting the investigation herself. There is a lot of talk në Shqipëri, shumica përmend shpesh fjalën grusht shteti për 21 janarin. Cili është mendimi juaj? A mund të flitet për grusht shteti në Shqipëri? Your take on that? That's a very serious charge. Kjo është një akuzë shumë serioze dhe duhet të mbështetet me fakte. Nëse ka të dhëna, atëherë qeveria duhet ta paraqesë këtë rast. Është një akuzë shumë serioze. But it's a very serious charge. There is talk that the opposition might not participate. Ka zëra se opozita nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet lokale të majit. Si do të ndikojë kjo për klimën politike në Shqipëri? Is that going to affect the political climate in the country? Well, there's still time between now and May the 8th. Ka ende kohë deri më 8 maj. Mendoj se do të ishte jashtëzakonisht për të ardhur keq nëse zgjedhjet nuk do të zhvilloheshin. Dhe do të ishte pa aq keq nëse opozita ose ndonjë parti tjetër do të vendosë të mos merrte pjesë. Demokracitë funksionojnë vetëm kur ka zgjedhje të besueshme. Kjo është mënyra si ndryshohen përfaqësuesit e zgjedhur, si ndryshohen qeveritë. Ato nuk ndryshohen me protesta në rrugë apo me demonstrata. Ato ndryshohen përmes procesit elektoral. Dhe në Shqipëri ky sistem ekziston. Me sa di unë, nga 10 qarqet e mëdha në Shqipëri, socialistët kontrollojnë 9 prej tyre, përfshirë Tiranën. Përjashtim bën vetëm Shkodra në veri. Socialistët kanë një barë të rëndë për të mbrojtur këto vende. Jam i sigurt se antarët e Partisë Socialiste që janë të zgjedhur për këto vende, ndoshta e shohin interesin e tyre të bëjnë fushat dhe të rizgjidhen. Nuk ka shumë kohë. Uroj që partitë nuk do t'i mbyllin rrugët për zhvillimin e zgjedhjeve. Do not shut off the avenues to carry out these elections as scheduled. You have called for ju keni bërthije për dialog. Mendoni se ende ka hapësirë për bisedime? Çfarë mund t'i bashkojmë palët tani? Sepse pozicionet e tyre janë tepër larg. Can be built upon. My humble recommendation to both the government Rekomandimi im i sinqert, si për qeverinë, për partinë në fuqi, ashtu edhe për opozitën, është ky.
Nuk ka gjë të keqe të bëjmë demonstrata, sa kohë që ato janë paqësore. Por në vend që të bëjmë demonstrata të premteve, mendoj se të dy palët mund të organizojnë ditën kombëtare të dëgjimit të opinioneve. Pra, le të mos kemi konferenca shtypi nga kryeministri, as intervista 2 orëshe nga Edi Rama në News 24, as deklarata nga zoti Patozi, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dhe as reagime nga Spartak Ngjela. Me fjalë të tjera, le të mos kemi komente për shtypin. Por le të shkojnë ata në terren, jo në bazën e tyre zgjedhore, por diku tjetër dhe të dëgjojnë atë që mendojnë njerëzit. Këtë situatë mjaft të tensionuar, çfarë mund të bëhet tjetër veç thirrjeve për të ulur retorikën mes dy udhëheqësve? Retorik. Mendoj se kjo është një pyetje që vetë udhëheqësit duhet i përgjigjen nga vetë brenda vetes së tyre. Ne, Bashkimi Europian ose SHBA, mund të flasim pafund derisa të na ngjiret zëri dhe të themi të drejtën, zëri na është ngjirur. Por është e nevojshme të dëgjojmë zërin e tyre të brendshëm, angazhimin e njerëzve si Sali Berisha, si Edi Rama dhe të mbështetësve të tyre. Pra të kemi vullnetin e tyre për të gjetur rrugdaljen. Por kjo duhet të vijë prej tyre. A do thotë kjo se komuniteti ndërkombëtar, duke përfshirë këtu Shtetet e Bashkuara, nuk do të ndërmjetësoj dhe të ndihmojë ata për të zgjidhur problemet? I understand you correctly? Shqiptarët duhet të zgjidhin vetë problemet e tyre. Ne mbështesim pa lëkundje institucionet e tyre. Por a do të dërgoni ju ndërmjetës atje? Serving as mediators there. We've tried everything we can. Ne kemi provuar të gjitha për të lehtësuar dialogun. Nuk e di nëse mund të jemi më të qartë se kaq. Nuk e kuptoj se pse zgjedhjet vendore të majit të mos jenë një farë referendumi kombëtar. Kemi 2 kampe kundërshtare të kundërta me pikpamje mjaft të kundërta. Lajmi i mirë është se ndryshe nga vendet e tjera të botës, këtu nuk kemi të bëjmë me 2 ideologji të kundërta lidhur me drejtimin e ardhshëm të vendit. Trudha, vërtet që atje nuk ka ideologji të kundërta, por ka interesa të kundërta ekonomike dhe prandaj lufta është kaq e ashpër. Intense. Absolutisht e vërtet, por kjo është pjesë e demokracive të hapura. Shpërblime politike ka edhe këtu në Shtetet e Bashkuara, prandaj edhe këtu ka një hendek të gjerë mes partive. Ka fjalën më tepër për korrupsionin, pra të shpërblimeve të pamerituara që marrin njerëzit kur vinë në pushtet. Jam i kënaqur që e ngritet këtë çështje sepse dëshiroj ta bëj tepër të qartë mendimin tim. Korrupsioni është një problem tepër serioz në Shqipëri. Ai ka një efekt gërryes mbi shoqërinë dhe mbi rritjen ekonomike. Shqetësimi im më i madh është tek rinia në Shqipëri. Unë nuk kam shumë kohë në Shqipëri, por nga disa biseda që kam padur me të rinjt, jam të kurajuar sepse ndjej një farë cinizmi në rritje mes tyre, në kuptimin që njerëzit e kuptojnë korrupsionin si mënyrë jetese në Shqipëri. Kjo është shumë e rrezikshme. Të gjithë shqiptarët, pavarësisht nëse janë në qeveri apo në opozit, duhet ta marrin këtë shumë seriozisht. Edhe diçka tjetër që desha të përmend. Korrupsioni është një problem i shqiptarëve dhe jo i qeverisë shqiptare. Është një problem i përhapur në shoqërinë shqiptare. Megjithatë, çdo qeveri në fuqi, qoftë Partia Demokratike apo socialistët, pra çdo administrat, ka një detyrim për të marrë masa kundër korrupsionit. Shqetësimi im është se asnjëra palë nuk po bën sa duhet. And one last question. Has Albania, a mendoni se Shqipëria ka arritur një pikë në të cilën lufta e ashpër mes palëve po dëmton qeverisjen e vendit dhe ku zgjedhjet e parakohshme mund të shihen si një mënyrë për të dalë nga kjo situatë që qeveria të marrë një mandat të ri të pastërt and get a fresh new mandate? Çdo demokraci funksionale ka mekanizma kushtetuese për ndryshimet në qeverisje. Kjo është mënyra e vetme me të cilat mund të lulëzojnë demokracisë. Sot në Shqipëri ekziston një sistem dhe sistemi parashikon zgjedhje vendore në muajin maj, si dhe zgjedhje parlamentare në vitin 2013. Mjedisi është shumë i vështirë për shkak të mosmarrveshjeve nga zgjedhjet e mëparshme. Partitë është e nevojshme të gjejnë një mënyrë për të punuar brenda sistemit. Kam parë disa propozime që kërkojnë zgjedhje të reja, qeveri të përkohshme, dorëheqjen e kryeministrit, vëzhgues të OKB-s. Më vjen keq, por Shqipëria nuk është protektorati i Kombeve të Bashkuara. Dhe këtu kthehem tek ajo që thash në fillim, se Shqipëria nuk është një shtet i dështuar. Ajo është një demokraci funksionale, por që ka disa probleme dhe të meta për sa i përket zbatimit të ligjit. Unë flas në emër të Shteteve të Bashkuara, por besoj se edhe komuniteti ndërkombëtar do të japë mbështetje të plotë për të garantuar se zgjedhjet e tjera, ato në maj të këtij viti dhe zgjedhjet parlamentare në vitin 2013, do të jenë më të mira se ato të zhvilluara në qershor 2009. Kështu duhet funksionojnë gjërat. Mr. Ambassador, thank you very much.